Shëndetje, jemi në sesionin e 5 të rjedhës së modulit të Python. Në këtë sesion I kemi parapo këto tema, gjithsesi këto janë temat e fundit sa I përket Pythonit dhe Flaskut, e mandej do të kalojmë në modulin e radhës e që është Django. Temat për sonte janë këto që janë nën kapituj të Flask Frameworkut. Çka kemi me bo, do me thonë kemi me pa punën me forma pa, si me get ashtu edhe me post, do të shohim si mundemi me I validu kontrolat apo dhanët e formës, që I marim realisht dhana që I marim nga forma, do të shohim si mundemi me bo persistent data cilët, do me thonë, nuk humbin kur kalojmë nga request e në request, do të shohim me session edhe me cookies, e shofim çka janë sessions, kuruhen sessions, cilit janë benefitet e sessions, gjithashtu të njëjta ti shohim edhe për cookies, shohim redirektimi si bohët, edhe pse pak kemi përmem, kemi shkru kod për redirektim në sesionin e kalua, mirë po edhe sot do t'i aplikojmë këto, do të shohim trajtimin e gabimeve, apo si me I menagju gabimet, si me trajtu gabimet, në dy mënyra, edhe qysh me I shfaqë, do me thonë para userit, po edhe që shme mujt me I rujt në log për neve si webmastera, për me mujt me I pa ma vonë se qka ka shku keq në web aplikacion ose website, si do që I themi, edhe në fund do të qojmë punën me bazat dhanave, gjithësisht do të punojmë me SQLite-in, do të qojmë si bëhet koneksioni, si regulohen ato settings edhe CRUD operacionit, që do të thotë create, read, update dhe delete, do të provojmë edhe kërkimin search, edhe koha e mbetur, nëse në mbetit diçka prej kohës, do të provoj me bo ushtrimet të ndryshme, edhe me parë eventualisht nëse kanë diçka në djekësit live të bootcampit, të ndo një pyetje, do të mundona me ju përgjith. Qka kemi pa në sesionin e kaluar shumë shpejt vetëm të shohim, kemi vazhdu me pjesën e mbetur të programimit orientuar në objekte, gjithësisht me method overriding edhe overloading, e nga katër bazat e programimit orientuar në objekte, enkapsulimin, inheritansën, polimorfizmin, abstraksionin, edhe me fleskon, qka pam të flesko, pam si duhet me regulu ambientin e zhvillimit, instalimin e fleskot, edhe disa operacione bazike, si që janë ato krimi, instancës, rutat, templatat, edhe kalimi I vlerave nga kontroleri në templata apo në views. Kjo është shkurtimisht për juve që donim ju këthy sesionit të katërt me ditë për afërsisht të qka është folë në të, ndërsa sot pa humë për kodë do të kryojmë një aplikacion edhe do të fillojmë me I zbatu, me I implementu këto temat cilat I kemi për sonte. Okej, tash prej juve që të shofë këtë po e lo kështu, ndërsa këto të dyjat po I bashkoj. Prej juve që e kini ndjek sesionin e kaluar, si ishte procedura për krimin e një projekti në Flask? Unë e tash jam këtu në folderin Bootcamp, ku I ruj gjitha materialet cilat kalojnë edhe në GitHub. Këtu në Python sesioni 5 ta kryojmë një projekt të Flaskut. Ja ku e kemi pemën e projektit, I kam vetëm këto dy dokumente tekstuale ku unë I tregova qka kemi kalu në sesionin e 4 dhe qka do të kalojmë sonte në sesionin e 5. Tash ju më tregoni si mundem unë e këtu me kriju një projekt të Flaskut, do me thonë të Flask Microframework. Qka u dash keme bo? Hajë, aktivizonu pak edhe jo. Ishte njerë me më këdir me kriju një folder? Perfekt, do me thonë, unë e baj një folder me që janë në reshtin e komandave, make directory, edhe I thamë për shembu ku ta di, flask app, le themi. Mandej, qka bojmë? Hymë në këtë në folder, do me thonë, tash aktualisht jemi në flask app, edhe tash qka bojmë? Tash e I bojshmi me export ato... Po, para se me I bo export, na duhet me ditë qka dojmë me bo. Apo dojmë për mes instalimit global me I kry gjonë, do me thonë me instalu fleskon globalisht,
apo po dojmë në ambientin e izoluar, ambientin e mbyllur përmes virtual environment. Çka bën? Na po dojmë në ambient mbyllur me punu, krejta dependencies me qenë për në vetë projektin, jo të instaluara globalisht, andaj edhe këtu unë vetëm se i them virtual environment edhe emrin e folderit ku dëshirojmë më kriju ambienti i punës, po i them le të themi VNV. Në momentin që e shtypi enter, në prapaskenë do të krijohen disa fajla, ja do të shifni, foldera fajla të ndryshëm këtu. Edhe tash për ta aktivizuar ambientin e punës, unë do t'i them shumë thjesht. Source VNV bin folderin edhe activate. Tash nëse fokusonin qëtë pjesën qëtu në terminal, e shifni që tash këtu përpara ka mështu një pjesë. Ja tash ku e shtypi enter, shifni tregon që jemi në virtual environment mode. Edhe këtu tash unë mund të instaloj librarit, me instaloj paketat. Edhe flesku ishte paket. Do me thonë, unë duhet me i thonën pip install edhe e specifikoj emrin e librarisë apo paketës. Unë tash po bëj me pip 3 për Python në versionin e 3, install edhe i them flesk. Kur e shtypi enter, kjo tash vazhdon dhe e ban instalimin duke e downloadu nga burimet e projektit atje të fleskut edhe ma kalon mu lokalisht. Mu për momentin nuk më duhet as gjatë tjetër, kjo është në regull, tash do të shohim se si shkom puna tutje. Qka tha Exoni pak më herët, do me thonë me ekzekutu disa komanda export, edhe tash i bojmë, do me thonë, i tregojmë që që environment, ambienti dhe tjetë development, na jemi të zhvillu, edhe dojmë mësme na ndalë programi krejt kohën me mujtë me pas të qasëshëm, mësë me pas nevojët gjithëherë me i thonë flash run, pas gjithë ndryshimi, development, edhe i themi export, i tregoj që aplikacionit do tjetë në një file, do në tash kine parasysh, do tjetë në Flask app, ja këtu në Flask app, po i tham new, edhe le themi app ose application, po une po emroj shkurt, app pikpaj. Tash, ky emri, ti mundesh me lan main, mundesh me lan abc, mundesh me lan emnin tan pikpaj, qashtu që shelen ti këtu, të njëjtën, e ban edhe këndej. Do me thonë app pikpaj. Nëse kishë qenë me emrin tim, është Ilber pikpaj. Si do që e emroni andej, e keni edhe këtu, edhe krejt në fund i themi flask run. Tash, do me thonë, është startu servuesi edhe e kam adresën këtë, domeni është kjo. Në momentin që unë e shtypi këtu, tash do të shoh gabim, për shkak se këtu nuk e kam kodi. Tash, për ta pas një aplikacion valid edhe të qasëm, unë duhet shkruaj disa reshta kod, e që ishin shumë pak reshta, 5-6 reshta, 7 reshta maksimum. From Flask, import Flask. Qka po bojmë? Po importojmë modulin. Mandej, qka boj? I themi app, edhe e kryojmë instancën. Kjo është Flask instanca. Edhe poshtë i themi if name main app run, edhe i themi debug true. Ja, kështu. Kjo është krejt qka na duhet për një aplikacion në Flask. Tash krejt qka duhet me bo për me përmbyll punën e kam fjallën për këtu mës me pas erora, duhet mi të regu se linja bazë, root route, që kjo, qka duhet me bo, atër e i themi, që kjo root bazike, kjo rrut, kur shkon në këtë rrut, thyrët një funksion i cili le themi e ka emrin index, le themi. Edhe kjo ka me thonë return hello, për shembull. Edhe tash, në momentin që une e baj refresh këndej, e shof hello. Do me thonë, tash e kam gjithë shka në regull, edhe munde me fillu, edhe me i zbatu, me i po konceptet cilat dëshirojmë me i kalu sonte. Okej. Okay.
për një përkujtim shumë të vogël, sikur për këta që po ndjekin tash, sikur për juve që keni me pa direkt sesionin e 5. Do të thonë, për të kriju templatea, për të kriju HTML fajla, të cilat renderohen dhe i shfaqen userit, ne duheshte ta kemi një folder të emruar me emrin templates. E tash, çka do që kemi HTML këtu në templates, edhe e renderojmë përmes fleskut me app instancën, ata do ta kemi të qatshëm. Le të themi, dëshiroj me pas një file home HTML, edhe këtu le të themi e kam një welcome. Tash, krejt çka duhet me bo këtu për me e thirë, është mi thonë return render template. Mirë po përshqipni që nuk po bëhet autocomplete, për shkak se më mungon importimi lartë, duhet mi thonë render template, tash e shohim që edhe këndej e kam me autocomplete, edhe ja tregoj tash emrin e plot të fajlit, që do të thotë home.html. Nuk mundesh me i thonë veç home, se nuk e nje. Duhet mi thonë home.html. Në momentin që e bëj vetëm pak të shoh çka kam po kapim këtu. Return render template është mirë, ja ku e kemi. Edhe tash kjo është HTML fajli. Për të bindë ju që është HTML fajli, ja për shembull një horizontal rule po e bëj, ja ku e kemi. Okej. Për me mund me dërgu dhona këtu, për shembull me thonë welcome edhe emrin tim ose një emër që i jepet, atëherë mundem me bo këtu, mundem me pranu si parametër këtu në URL, po le të themi po e jap një string kështu default, vetëm sa për ta kuptu logikën. Le të themi name e barabartë dhe mund t'i themi artan, për shembull. Edhe këndej, për të pas qasje duhet me këto klapa gjerprore. Dy klapa gjerprore para, dy klapa gjerprore mbrapa, edhe këtu e përdorim me të njëjtën si i kemi thonë këtu. Ta shumë, qka ku mbo, kam tregu që po e dërgoj një string në template, një string me vlerën artan, të cilës mu i mi u qas me name. Andaj këtu e kam name. Po që se do kisha thonë këtu x, edhe këtu do e kisha x. Për shkak se këtu i tregoj se me qfar emri mundem kësaj vlere në rastin ton artan, me ju qas në template, këtu në view. Unë e po e kthej name, për shkak se është më e lezueshme. Edhe këndej po e baj name. Edhe tash në momentin që e baj refresh, e kam welcome Artan. Kjo ishte si mujën e me i bo pas vlera template-it. Mirë po, ka raste për shembul kur le themi përmes rutës, dojmë mi kalzu një emën caktum. Letë themi që në root e pranojmë një integer, edhe letë themi është ID-ja, edhe këtu po i them pay, def function view page për shembull, ose read post. Edhe post ID-ja këtu, ja këtu për shembull letë themi po them posts, edhe po i baj disa, njëshi është kjo, dyshi është kjo tjetra, treshi është kjo tjetra, e kështu me radhë, tash krejt që ka duhet me bëhën e këtu, ashtë me i thonën shumë thjeshtë. Letë themi këtu i them post, edhe këtu po i them, unë jam përmbajtja e postit të parë, letë themi, ose artikullit të parë, këtu të dytë, të tretë, veç që ta shihni ju që po funksionon. Të dytë, qëfar strukture e dhënave është që kjo qëtu që ka e kam rujt në variabël? Dictionary. Bravo, është dictionary. Okej, tash, si mundemi me marë për shembul këtë këtu? Duke i thonë pos, edhe duke ja bo pos dyshin, si qka? Si ja bojmë pos dyshin? Si string. Si qëllës, si qëllës, do me thonë si ki, duke i thonë post, edhe duke ja specifiku ID. Mirë po, tash po i them string let jetë kjo, në mënyrë që edhe këndej të jetë njëjtë ID, edhe tash
Nëse të ndoj këtu me bo refresh, do të shojmë se marë gabim. Ta shojmë tash se qka është gabimi, mirë po problemin e kemi që një prej probleme është që nuk i kemi bo pas një parametr këtu. Letë themi, po i them 2, edhe e shojmë tash që në regullasht nuk po gjuhë ndo një error, mirë po andejna e kemi përdor me name. A këtu i kemi thonë që duhet mi u qas me emrin post. Ose, letë themi, article. Edhe tash këtë article e marë, thamë për shembol, letë themi këtu welcome, s'po du për shembol me e largu atë, vetëm këtu i thamë article, edhe tash do tjetë mirë, unë jam përmbajtja artikullit të dy. Unë jam përmbajtja artikullit të tretë, unë jam përmbajtja artikullit të parë. Mirë po, çka nëse e vendos 13? Është problem se nuk ekziston këtë qelës. Çka duhet me po? Hajde, na i kemi mësu dictionary, e kemi mësu plot gjana ma herët, kur kemi folë direkt për Pythonin. Hajde, thash, qaj o logike njëjta aplikohet edhe këtu. Çka duhet me po? Po, me kontrolu me if, nëse nuk e përmban atë ID, mi tregu atëherë, mi zhiti arash. Po, si e shkrujmë? If ID not in post pick key values si ishte ajo? Keys. Na, keys. Së di, error ose një print F. Article me i thonë none. None. A banë që shto? Edhe tash, ja dërgoj këtë article, edhe këndej i tham qka. I tham nëse article, qka? Not, none, e shfaqi këtë. A ban qështu? Funksionon? Qka për në thot? Në reshtin e 13 këtu, në dalë të shumë qka kemi kalbu. ID është mirë, not in post keys, article none. Të që kjo ID-ja, ta shohim më spëna në kohët, vetëm pak. Se ka bo me këtë ngjyrën tjetër, vetë që pak. Okej, mirë është. Read post, gotten, keyboard argument, ID, ku e kemi përdor në, okej, që këta 13 është mirë, tash që tu ku i kemi thonë, ose mundemi mi thonë këtu që tjetë ma deskriptiva article ID, edhe që tu mujemi mi thonë article ID, edhe tash që tu mujemi mi thonë if article in këtu, atërë në i thonë posts, edhe article ID, ndërsa si vlerë fillestare mundet me pas none. Edhe ky none ndryshon vetëm kur kjo article ID është njënja prej qelësave. Për ndryshe, i bëhet pas none, këndej e kontrolum. Nëse article not none, atëre e shkrujmë qatë vlerë që po e marim prej këtyre cila do që tjetë, për ndryshe nuk do të shkruhet. Shohim tash, ndalë të shof kur ja japë të sakta, njëshë që ka përna thot tash, si duket nuk e pranon këtë not, këtu, jo e barabart me non, ja ku e kemi, është mirë, ta provoj me dyshin, është mirë, me treshin është mirë, tash me 31-shin nuk shfaqet, do me thonë është tash funksional. Besoj që po e kuptoni që ka përndohë, shifën edhe njëherë pak kodin, për me pas bashkë me u dukë si kur më kanën postime, ja shpejt përshkojmë të telegrafi dhe për i marim veç dy postime cilit do që t'jen. Ja për shembul këtë, këtë së për e marim që në ka
I them shumë për marim diçka që do që tjetë informative tjetër. Ok, tash, qka mundemi me bona, ashtë këtu, për shembul, ku i kemi këto 1, 2, 3, na mundemi tash krejt kjo posti me kon prap dictionary, apo? Edhe tash e kam të dictionary title, edhe e market titullin. Çka kam tjetër? Le të themi image, edhe e marr URL-n e fotografisë, copy image address, edhe kam content, po i them. Content, edhe e marrim contentin, e bojmë paste këtu, po na ban problem kur është ashtu me double quote, duhet me triple quotes, po s'ka problem, unë e po e lo ashtu edhe po e bajt paste këtë këtu, se po na duhet vetëm sa për ilustrim të koncepteve, nuk është të qka funksionale, se kuptohet normal, këto nuk i rujmë na kështu, kur të bojmë aplikacion real, i rujmë në bazë dhonave. Po vetëm sa për ta shpjegu si koncept se qka po ndodhë, para se me vazhdu tutje. Për shkak se këto janë koncepte esenciale që duhet mi ditë në mënyrë që me mujtë me vazhdu të këto gjana tjera që kemi më mësu sante. Andaj, po jau rifreskoj një hurit. Ja, kështu, për mbajtja mundet me qenë e njejt edhe plus edhe këtë pjeshtu. Vetëm sa për të bo një dalë. Ok. Tash, këtu qka kemi bo, kur ashtë dy, nuk ka me na funksionu. Arsyja pse nuk ka me funksionu, cila ashtë? Tash kemi dictionary për dictionary. Vetëm atë diçka, edhe shtu e kam haru një presje. Ja, tash, e shohem që, ashtë në regull. Gabimi ma erët ishte për presjen, mos që lodhi me syntax, ta shojmë tash, qka na ka këthy komplet dictionary, do me thonë ashtë mira, po? Jo. Qështë? Po mëndoj, mira është, a mëna... Tash, qka duhet me po, vetëm se mi regullu kënej, apo, të ndju. Do me thonë, nëse ja japë 21, nuk shfaqet kur qa. Momentin që është 2 ose 1, për shkak se i kemi 2, 1, 2, është në regull. Qka bojmë tash këtu, hajde. Këtë hënjishin e largojmë. Qka muj me i thonë këtu? Muj me i thonë else. And, vetëm pak, and if. Edhe këtu muj me i thonë ku ta di kështu. Edhe me thonë article doesn't exist. Ja, kështu. Në momentin tash që e bajnë 21, thot sorry article doesn't exist, ndërsa nëse është isak, do me thonë nëse është 1 ose 2, që ka bojnë këtu? Title, do me thonë një header. Article. Thjesht po e bojnë. Prej title, si ki. Qështë e janë të shto? Apo? Po. Edhe le themi një div, edhe një paragraf ku e shfaqim article edhe si e lam atje content edhe në fund qëtu po i themi ta shfaqe edhe fotografi si ishtë edhe qëtu ti themi në alët të atribut ta shfaqe kjo është praktike mirë për SEO. Edhe këtu e kemi si është e image nëse si jam gati. Nëse e pa i dy tash, ja e shohin që e kemi në regull, e kemi funksional. Ose nëse është 1, është funksional. Ok, si munde me modifiku këtë pak, që kur tjetë në root route, këtu, me u shfaq të gjitha artikujt. Të me thonë si postet këtu që shpo dalin, me u shfaq
dy artikuj, në varësisht sa I kemi, edhe kur e klikoj unë, me na qute qaj artikull, edhe me pa në këtë mënyrë. Hajde. Si mund me modifiku? Atëherë, kur e kemi vlerën e article ID? Mas pari, çka na duhet? Në më thonë, na duhet edhe një rrut tjetër, apo? A na duhet edhe një rrut tjetër? Se që kjo rrut që shtu e zbrast pa ID, nuk eksiston. Not found. Në më thonë, na duhet edhe një rrut e re. App route. Kush është rruta kjo? Def, index, le të themi, edhe return home, po I tha. Ja tash e shojmë që është funksionale. Çka duhet me bo tash këtu? Ku duhet me dërgu? Render template, të homit. Bravo, render template. Mirë po, na këtu e kemi lënë home, mirë po e kemi përdor për artikujt, këtu po I tha, ops, vetëm pak. Ti them put back. Ku është put back? Nuk po e shoh. Unë s'po du me delete I një ditë, vetëm pak falje. Një sekund. Python SPS Flask App Templates. Ok. Eva, kjo këtu tash do tjetë article, ndërsa një tjetër të re do e kemi home HTML, edhe këtu mundem vetëm me shkru diçka test për I them, vetëm sa për ta po që po funksionon. Ja, ko e kam, rregull është. Çka duhet bo tash? Hajde, kush na tregon? Çka duhet modifiku këtu, edhe çka duhet shtu këtu? Po mi java pas gjithë dictionary-n që e kemi. Në dhe thonë tash... Me kalu me for each. Në dhe thonë tash, këtë duhet me bo pas këtu, apo? Apo. Articles. A njef, për këtu? Edhe articles. Mirë po këtu e kemi posts, po I them posts. Tash nuk e njef prej këtu, si kjo është në skop tjetër, është në skop të këty funksioni, andaj qka duhet me bo? Duhet me nëzirë në skop global, duhet me nëzirë qëtu. Ops. Vetëm pak, sa ti reguloj indentation, ja kështu, Edhe kjo, tash është në rregull. Ok. Këtu ja banëm post qëto posts, edhe këtu është në rregull. Çka duhet me bo tash, në home me I shfaq, ose për ndryshe, nëse tentojnë e këtu në home, le të themi me I thonë articles, do të asho që ka me thonë ka pjenë. Mirë po, unë expected indentation, e gjasë t'i qka këtu, po në ban problem të kjo pjesa këtu. Ok, po e marru në këtë, edhe po e bëj minify. Ja kështu, minify, edhe tash këtë kejt e ka bo bashkë. Tu tash më nuk duhet me na bo problem për indentation të paktën. Ok, perfekt. Në më thonë tash është funksionale. Qka bojmë këtu? Tash vetëm se I iterojmë. Me qka iterojmë dictionary-n? Me for, apo? Edhe I themi and for. Si e kemi këtu? Key.
Tash e bëjmë pas gjithat dictionary. Po, tash e kemi complete dictionary, një k. Si shkojmë tash edhe si e ndajmë pjesë pjesë. Po, for key in articles pjesë. E pse në qelësa po do me hi? A mundemi mi thonë që shto? A mundemi mi thonë for article, in articles, edhe që tu me i thonë article, ta shojmë qka po këthen. E këthen komplet një dictionary tjetër, apo se këto brenda janë dictionaries, vetëm pak, më starojmë, që tu e kemi article, apo, bile që a këshimujt me bo, ishte tu thonë mirë me gjoni, unë mu i me lonë qëtu key, edhe mu i me thonë articles keys, edhe ta shqyrtu të article, nuk është article, po articles edhe key. Qka i bjen që na i liston të dyja, ta shkë edhe këto i kam dictionary, do me thonë edhe që kjo article key është dictionary. Tash, qka munde me bo me këto? Po, edhe njerë i qasësh, si pas... Do me thonë, e njejta logika, po. E njejta logik. Kjo kështu, vetëm se tash këtu mund të kem... Values. Values, po i tham këtu article, edhe in articles. Vetëm pak. Ja kështu, edhe and for, anë që obo tash, ok, edhe tash article, tash ojmë qka kemi. Qa ka bo tash? 1, 2, 1, 2. Qka i ka ra kjo? Dyher ne i ka përsëri gjanat. Pse? Realisht nuk e s'kemi nevoj me dy for. Tash, qka kina bo na? E kena bo si kur me qenë matrica, po? Po. Për shkak se sa elemente i ka, do me thonë, kur është në element, kur është e njëshi, ekzekutohet dyherë. Kur mbrin të dyshi, ekzekutohet dyherë. Do me thonë, iterim brenda iterimit. Qka i bije që, tash, këtë nëse une e largoj, edhe këtu them vetëm articles, realisht, këtë qelësin këtu që e kam, e kemi ki, edhe e marë këtë njëjtën. Ja kështu. Edhe tash këtu që ka kam? I kam prap dy dictionaries, që tu po përfundon njëni, edhe këtu po fillon tjetëri. Une që ka munde me bo tash, është shumë e thjesht. Dhe njerë taj. Nëse i tham që tu tash title, vetëm si string. Po, i harova. I harova klapë. I këto thonjësat. Ja ku i kam këto dyja. Qka do të thotë se tash unë munde me marë dhe me konstruktu shumë thjeshtë. Vetëm se i tham një div, letë themi, ja, div class, letë themi article, edhe të thamë e ka një ahëref, letë themi titullin, edhe le themi e ka fotografin, që i bjen po e njëjta, vetëm se në vend të title është image. Tash nëse shkojmë këndej, i shof që të dyjat i ka mirë. Qka bojmë tash, vetëm se mundemi me stilizu pak, nëse dëshirojmë. Po e baj stilin direkt këtu, besoj që duhet me marë. Po i them article with 300 pixel, position relative, edhe po i them float left, edhe margin 10. Ok, nëse i zmadoj edhe pak, mirë po edhe fotografi të regulojnë betëm pak. Pësëm kështu article image, edhe mundemi me i thonë width. 300 pixel, edhe height auto,
quando kam nevoj fare me regulu. Ja ku i kam artikuj. Ta shkrejt qka duhet me bo, krejt qka duhet me bo, ashtë me bo këto clickable dhe me na dërgu atje, ku na i thonim për shembol dyshe. Mirë po tash, të shofë qka është problemi këto. Articles është në regull, article ID, post article ID. Dalë të shumë qka është problemi këto. Articles is undefined. Ku po e që, ah, okej, këta e kemi haru me ndru. Article, apo article, mirë, ja, kjo është. Ja, ta shëshojmë që është në regull. Edhe këtu munde me i thonë article edhe ID. Që i bije tash këtu article edhe dyshe dhe kjo funksionan. Qka duhet me bo këndej tash është si e bojë. Ishte një helper URL 4, apo? E këtu në URL 4 i tregoni me string edhe me njësh edhe me dyshe mundet. I tregojmë cili është emri i funksionit, read post, ose le themi ku ta di read article, ket read article, tash e thirim këtu, edhe qka vojmë, i tregojmë se ID-ja është e barabart me qka. Me qka është e barabart ID-ja? Hajde. Qka duhet me qëndru këtu? Key, ndoshta. ID. A ndoshta, a sakt, a sigurt. Key duhet jetë, atje kemi me... Bravo, bravo. Dhe me thonë, ashtë që kjo që tu. Perfekt. Key. Shkojmë tash në home, edhe nëse nuk kemi bërë ndë një gabim dikon, duhet me qenë funksional. Dalë të shojmë këtu që ka përna thotë. Ok. Duhet me marë këtë të njëjtë në të mbak. Article ID. E o tash kjo ka me punu. Ja ku i kemi. Ja këtu shkonë. Ja, këtu shkon të kjo. Apo e kuptoni që ka pëndodhë? Se qëto koncepte na duon ta është gjitha ndej, do me thonë, kitë punën e keme me qëto. E thjeshtë, e banëm një dictionary që qelësat i ka 1 dhe 2, edhe vlera të dictionaryt janë prap dictionary. Që o bo këtu tash, mësë të prishi diqka vetëm pak. Okej, vlera të qelësave ishin prap dictionary, të ke cila ishte titulli, fotografia edhe përmbajtja. Qka banëm këtu, e renderum këtë template-in home edhe ja gjujtëm artikuit. Kush ishin artikuit këto? Qka banëm të view-i? Thamë, për si cilin qelës, iterum qelësat, të artikuit, që do të thot e morëm njëshin, edhe e morëm dyshin. Qka banëm këtu, mandej, i tham, kjo është njëjtë, si kur mi thonë një, title. Për të po, me që janë stringje, po i vojmë shto. Për artikullin e parë, ma jep titullin. Për artikullin e parë, ma jep titullin, për artikullin e parë, ma jep fotografi. Për artikullin e dytë ma jep fotografin, për artikullin e dytë ma jep titullin, për artikullin e dytë ma jep titullin. Për mësë pas nevoj na këtu me shku me indekse, se i kemi dy poste, po mi pas 200 është problem, atër e kemi përdor këtu variablen, edhe e kemi ki këtu, edhe ki këtu. Edhe e shojmë që është funksional. Qka kemi bo mandej të ruta ku ne e shohim postimin? Do me dhonë, për ta pa postimin apo artikullin, na duhet me ditë se cilin postim po dojmë me pa. Apo dojmë me pa njëshin, apo dyshin. Apo nëse ka ma shumë treshin, tetën, djetën e kështu me ra.
Edhe mandej çka banëm, këti funksionit, i thojmë që e ka një dhe më thonë e ka një argument, edhe mandej i thamë që artikuli i cili do të lexohet, në fillim është non. Pse? Nga që jemi të mvarën nga kjo ID. Nëse është e sakt, dhe më thonë, nëse që kjo ID që bëhet pas këtu, article, edhe le themi dyshi, nëse dyshi gjendet si qelc brenda posts, atëherë, çka bën, kjo article e ndron vlerën. Nga non, bëhet në dictionary. Që do të thotë, nëse ja baju në njëshin post, mu ma këthen komplet dictionary që e ka titullin, image edhe content. Për ndryshe non. Pse më duhet ajo non? Në mënyrë që këtu me mujtë me kontrolu. Nëse ashtë non, me thonë që artikulli në fjallë nuk ekziston, po që se nuk është non, qatë që e marë. E që është që kjo? Dhe pak. Vetëm një sekundë, sa ta shihni. Shumë kam e vonu në këtë mënyrë, vetëm pak. Ja këtë. Edhe, e qojmë deri këtu. Ta shohim. Unminify. Çka na ka thonë këtu? Kemi diçka gabim vetëm pak. Ja, kështu. Okej, okay, kam diçka gabim këtu, ose kjo është, realisht është kjo edhe për JSON, edhe kjo duhet me punu. Nuk ka problem. Me rëndësi është që kemi diçka tillë. Do të thonë, e kemi titullin, edhe e kemi vlerën, e kemi image, qelësin, edhe e kemi vlerën, edhe e kemi content, qelësin, edhe e kemi vlerën. Çka po du mi ju tregu është këtu, pse i kemi thonë article title, në mënyrë që mi ju qasë titullit në dictionary, vlerës e titullit këtu, që në varsisht prej artikullit ndryshon, ju kemi qasë edhe fotografis article image, në më thonë vlerës e qelësit image, edhe vlerës e qelësit content, edhe gjithë shka është në regull, besoj që po e kuptoni. Nëse janë këto artikujt, kjo funksionon. Nëse dikush dëshiron me e manipulu këtë, nëse nuk gjendet artikull, thot sorry, article doesn't exist. Kjo është logjika se si funksionojnë gjonat. Besoj që po e kuptoni. A është në regull? Ok, perfect. Tash po ecim tutje. Çka po bojmë? E kemi punën me forma, po e bojmë një form ku na mundemi me shtu artikuj 3. Mirë po, okej, po e bojmë një form që mundemi me shtu artikuj 3. Formën, tash sotia ja me e lanë këtu direkt apo me e boti kënë tjetër. Mirë pa edhe nuk pja u komplikoj, njerë po e bojmë një shembol tjesht e mande i kthejmë këtu i bashkan gjisim gjana tjera. Ja po i them form HTML. Po i largoj këto për momentin njerë. Edhe po vazhdoj edhe këtë po e komentojmë. Edhe këto po i komentojmë, ju kthehemi ma vojtë. Ja, këtu po i them, app route, në rutën bazë, form, ose po i them, hajtë skalitje index, edhe return, render template, form HTML. Në form HTML, ku ta di, le të themi një form që e ka vetëm një input. Input text, name i let jetë username, ja kështu, edhe një placeholder mund të ketë. Your username.
Edhe kuptohet një button me type submit. Edhe le të themi send. Tash, nëse shkojmë në rutën bazë, ja e shohim që është në rregull. Do të thonë është kjo kontrolla edhe butoni. Për t'i tregu tash çfarë action ka me pas kjo, edhe çfarë method, mund t'i themi method get. Ta shohim metodën get një herë, mandej post. Mirë po duhet mja specifiku një action. Si specifikohet action, ja për shembull, mund t'i themi app route, kështu form action po i tha. Nuk ka lidhje, çka doni mundeni me lan. Edhe po i them def form underline action, edhe return hello po tha. Shkurt. Ja, kështu. Si funksionon URL for-i? URL for-i e pranon një string, i cili e reprezenton emrin e funksionit. Jo rutën, po emrin e funksionit. Mande URL for-i e konverton nga emri i rutit, dhe emri i funksionit të rutit, e kthen në, qka e kthen ta shëshim? E kthen në qatë që shelojmë në tek rutit. Në më thonë, e kthen këtë. Tash, nëse shkoj këtu edhe i tham send, thot hello. Në regull jemi deri tash, apo? E thjesht. Mirë po, kur unë shkruj diçka edhe i tham send, këshirë në qka po ndohet, bashkan gjitet në URL. E tash, për t'ja u shpjegu që të gjona, do ta hapim Paint-in shpejt edhe ti diskutojmë disa koncepte. Tash çtu ne e kemi Flask aplikacionin, apo? Edhe e kemi browserin. Flask aplikacioni jon, do të thon si aplikacion. A është në anën e serverit apo është në anën e klientit? Për që ndihmu pak, këtu e kemi server side, vali, andi është client, ose e kundër, ta s'ka lidhje. Po hajde, po i them server side këndej. Edhe këndej po i them client side. Ja, kështu. Vëllëm se, të shojë mësë në mbejse kjo që ishte. Ok. Client side, server side. Realisht, shka është anë e klientit, është browseri. Apo, Flask aplikacioni jonë, ku është? A në anën e klientit, a në anën e serverit? Në thonë, i hostuar, ku rinë fajlat, Flask aplikacioni jonë është në server. Flask app. Mirë po, në këtë Flask app-in, nga klienti, do me thonë, këtu ishte një kontrol për me shkru tekst, edhe këtu ishte një buton. Apo, nga klienti, dërgohet një kërkes në Flask aplikacion. Apo pajtonu me mu. Do me thonë, dërgohet një kërkes. Flask aplikacioni jon e sheket kërkesën. Qka i bjen kërkes? Kërkes është në momentin që une e shkruj këtë URL-ën edhe e shtypi enter, bëhet një kërkes që të qonë në këtë domain edhe në root. Në root, root route. Ruta bazë. Ose, nëse kishim pas test. Falë, vetëm test e tjetë. Ja, kështu. E shtypi enter, bëhet kërkesa, qysh bëhet kërkesa, ja qëtu pak ma poshtë, ose ja këtu, si ishte,
Le të themi po I thamë shkurtimisht, diçka pat përpara, pik. Sa ishte 8000, sa ishte, s'ka problem. Monday test. Çka ndodh kur vjen këtu tash te rutat e fleskut e kërkon? A e kam definuar unë atë rutë, nuk e kam definuar. Çka kthen? Kthen error 404. Status code. HTTP status codes, nëse I shifni, ja ku I keni. Ka të ndryshëm, po ndërto e keni edhe 404 që do të thotë se çaj resurs që po kërkohet nuk është gjetë në server. Ok, tash, kur bëhet kërkesa me këtë, çka kthehet bëhet render forma, që do të thotë në momentin që unë e baj këtë kërkesë, në kthehet forma, është në rregull. Në momentin që unë mbushi tash dhëna këtu, I tham test edhe e baj send, tash çka ndodh, po shkruaj këtu pak më poshtë, kur dërgohet kërkesa, më thonë, është URL-i, po ka dhe data. Qëto data janë dërgume me get method. Edhe dhëna që dërgohen për mes kërkesës, janë key value pair, si kur me qenë dictionary. Do me thonë, është emri I kontrolës, në këtë rast e kemi username, është dy pika, edhe vlerat cilën na e shkrym këtu. Le themi test 1, 2, 3, 4. Edhe vlera është test 1, 2, 3, 4. Mirë po, kur është metoda get, kur është get verb, HTTP verb get, çka ndodhë? Ato dhëna që dërgohen me kërkesën janë të qashme në URL të browserit. Test 1, 2, 3, 4. Vale. Test 1, 2, 3, 4. Ops, pse vra kështu bëvaj? Ta bëj inspect. Edhe ta vëzhgojmë, ta bëjmë sniff rjetin. Në momentin kër e bëj send, u dërgu kërkesa action, qka do të thotë se na I thamë që kur shtypët butoni submit, thirët form action. Qka kemi bo tash? Bo një kërkes, do më thonë me qeket që kjo është request URL, metoda është get, statusi që është thyrë 200, do më thonë nuk kanë dohë ndë një error në anën e servusit, mirë po dhana që janë dërgu, ja ku I keni qka ju fola më herë. Username edhe test 1, 2, 3, 4. Mirë po si query string parameters, qka do të thotë se ti kur ban get request, të dhënat shfaqen në URL. Që më njëherë na jep me kuptu se kjo metodë nuk është e duhur për përcjelljet, për me bo kërkes me dhëna sensitive. Janë të qashme këtu. Tash ta shohim mekanizmin, si mundemi me ju qas na këndej që të nëve dhënave që tu. Është shumë e thjesht në fakt. Tash e shohim. Vetëm ta largoj pak këtë. Është një librari request që duhet me e marrna, requeste. Edhe mandej tash këtu, ku e kemi form action, unë e muj me thonë request args, qëto argumente qka janë query string, edhe mandej e kam një funksion tjetër get, edhe ja specifikoj emrin. Kanë përdu me marrë, nga që ki query string, që ti që tu I thujnë query string, po du me e marrë username-in. Dikush mund me thonë, pse a mund me pas ma shuma? Po mund me pasën edhe ja shumë e thjeshtë. Në me thonë, mund është me pasë edhe një tjetër ti password, le të themi. Ja këtu. Edhe pse tipi të zonë është password. Vetëm një sekundë. Ja, kështu. Vetëm më staroj qëtu me komentu, se tash nuk ka me, na, nuk ka me punu, kur tentoj me ekzekutu. Ti them return hello, le të themi. Ja, kështu. Tash, ja ku e kam këtë, në momentin që unë I tham tash këtu, le të themi Ylber, 1, 2, 3, 4, 5, edhe pse këtu nuk I kemi të qashme, po kur e baj send, do t'i shifni që në URL I kemi.
Më falni për se këtu e kombosi, nuk e kombosi string, që kjo është gabimi. Ok, ja ku e kemi. Do më thonë, tash në query string i kemi dy vlera. Qka i bjen dy vlera? Ja tash nëse shkoj këtu, edhe shkoj poshtë dhe shof. Username është në veti, password është veti. Në query string, këto key value pairs lidhen me at. Ja, ja ku i keni me këtë simbolin and. Jo at më falë. Me simbolin and. Që do të thotë, unë e këndej tash, i kam të qashme shumë thjesht. Ja, munde me i thonë, username, një variable, edhe mi thonë request, args, get, edhe i tregoj kanë po du me marë. Po du me marë, ja shqip një stu poshtë, po du me marë username. E baj copy, edhe i thajmë username. Në password, e kam të njëjtën, vetëm se është password. Edhe ta, shka mu i me bo? Mu i me thonë return, your username is plus username plus and password. Password. Që që shtu. Tash, po e fshikët, në mënyrë që ta shikni që ka pëndodh, për refresh këtu, ja është në reku. Po them, emrin tim, 1, 2, 3, 4, 5, pvd. Ja, ku ishtë kemi. Your username is Silber, edhe kjo këtu, mirë po e shojmë që edhe në URL i kemi të shfaqme. Më thonë, passwordin e kemi këtu. Dikush mund me thonë, po qka ka lidhje? Po bo, nëse dikush ta bën, i thonë man in the middle, nëse ta ka man in the middle atak i cili ti merë, ti shef, ti qëto requestat qka po i bën, automatikisht e shef passwordi cili ashtë. Si mundemi me menjanu, do me thonë, për pos metodës get, ka dhe metodë post, në kore kemi mësu i qëtë e mele, në një jau pas dha përmend. Do me thonë, në vend se me i thonë method get, mundesh me i thonë method post. Mirë po, tash nëse e lam këtë kështu, kjo nuk ka me funksionu. Tash do tash shihni, për shkak, arsyja e thjesht edhe e logjikshme, për shkak se mo, posti, kur është method post, nuk tërgon të dhona, nuk i shfaq të dhonat në query string, këtu në URL. Edhe diçka që është shumë e rëndësishme ju tregu, për pos këti dalimit, është se, dikun 2000 karaktere nëse nuk jam gabim mundet me i pasën query stringu ata që e pa ma herët, ndërsa këtu nuk keni limit të dhonave se sa dhona dërgohen. Në momentin tash që unë i tham test edhe i tham këtu 1, 2, 3, 4, 5 edhe i tham send, për post që po thot method not allowed, për shkak se na imi të bo request me metod post, ndërsa kur nuk e specifikojmë në root, by default është method get. Tash, duhet me një mekanizëm, edhe këtu mi tregu se që kjo root mundet me procesu edhe post kërkes, edhe duhet mi tregu mënyrën tjetër se qysh duhet me i marë këto, për shkak se tash po e shohim që ma nuk e kemi këtë që ishte username e barabart diçka edhe password e barabart diçka. Nuk i kemi mo këto. Andaj, edhe nuk mundemi me i marën në atë mënyrë. Tash, për ta regulu këtë punë, për ta regullu këtë punë, e para, duhet t'i themi që tash kjo metod, kjo root, pranon metodën post. Nëse pranon edhe get edhe post, mundesh me specifiku edhe getin edhe me ndame për esje. Mirë po na po e bojmë veç si post metod, që pranon vetëm post kërkes, do me thonë kjo e shërben këtë root, vetëm nëse dërgohet me post. Për ndryshe nuk e shërben. Thot method not allowed. E tash, në vend se të meret kjo kështu, kjo nuk do tjetë më kështu si ishte më herët, po do tjetë pak më ndryshe. Qa kemi këtu? E kemi shumë thjesht. Username, edhe tash e kemi request, form, edhe në form këtu i tregojmë se qka kemi. Form, si ishte në form, ishte username edhe password. Username, password. Në me thonë që to i kemi edhe këndej password edhe këtë stringun po e marë në mënyrë që mos shpenzoj ko me shkru diçka tjetër. Ok. Refresh. Në regullasht. Test 1, 2, 3, 4, 5. Send.
ja ta shohim që i kemi të gjatshme. Po e shihni që mënyra se si mirën dhënat me get edhe si mirën dhënat me post dallon. Geti mund më përdor kur ban search, mund më përdor për pagination, mund më përdor për kësi gjana, ndërsa kur dërgohen të dhëna sensitive, gjithmonë duhet përdoret metoda post. Për më shumë, nëse do një qëto get, post e serverin që ave përmendi, këtu one, këto gjana që ave përmendi, mundeni me hi edhe me kërkue në HTTP edhe me pa client server. Kështu, mundeni me hi me pa edhe shembuj edhe gjanat ndryshme si koncepte se qish funksionoj. Si funksionon protokolli HTTP, si bëhet kërkesa, si kthehet responsi e kështu me radhë. Na, për shkak të kohës, nuk do të zgjerojmë më shumë, po e pam që me pas si po mirë kanë thanat, edhe si po mirë kanë me get. Mirë po, apo mundi me vrejt një anomali që e kemi në kodë. Një anomali, apo një, nëse mu i mi thonë, thonë sa një problem është, se po më duen mu tash dy ruta, një rut për me e bo render template-in, edhe një rut tjetër për me e marë ato dhëna që po vinë prej formës. Shtrot pyetja, a ka flesko mekanizm që të dyjat me i bo me një venë, mësë me pas nevoj kështu? Ka mekanizm, si është ai mekanizm për mi kombinu këtë dyja bashkë, unë do të kemë kështu. E prallt, po them në rutin bazë, edhe po i them def le themi index. Po e duplikoj këtë për shkak se do ta komentoj tash, po vetëm sa ta shihni. Ose ja, po i them home. Nuk ka problem. Edhe tash, na duhet mi tregu që kjo meto, që kjo root, edhe pse nuk e ka implicit definume, është sikur me qenë qështu. Methods get. Apshef, kjo metod e shërben këtë URL, kur vetëm me get, edhe kjo metod e shërben këtë URL, vetëm kur kërkohet me post. Qa dhe të thotë, se unë tash këtu mund të i thamë se, okej, okay, mirë po tash që kjo ruta e re, mu ka me mundësu me i shërbi kërkesat edhe me get, edhe me post. Okej? Okay? Edhe tash, i thamë që kjo është pjesa, kur është get, ndërsa që kjo pjesë që tu është kur është post. Qka munde me bo, munde me i thonë nëse, në më thonë if, request method, që kjo mu ma jep, kur bohët requesti, ma tregon me qfar metode u bo, u bo me get, u bo me post, u bo me put, u bo me patch, u bo me delete, mirë po mu më duhet me qenë post, edhe këtu tash janë krejt këto gjana që ndodhin kur është në post. Që do të thotë, se qajo ruta që e banëm tash, i zëvendëson, ja po javlo edhe pak, i zëvendëson këto të dyjat. Leta shohim, a jemi të sakt në këtë që bëthojmë, edhe diçka që nuk duhet me haru, është kjo pjesa këtu, ku ne i themi kush është URL-ja që, kush është funksioni që thirët kur shtypet submit butoni, që në rastin të one kemi emru send, thirët që kjo funksion, që e ka emrin home. Ja, kërë kemi. E tash, shkojmë edhe ta bojmë këtu refresh. Ja e shohim që e kemi është funksionale, do me dhënë që kjo është ruta. Ja, kërë kemi. Që kjo është ruta bazike, ruta bazë, ruta e parë që hapët kur e shkrujmë vetëm emrin e domenit, me get, po e shohim që funksionoj. Qka të me thonë? Na e shfaqi, na e bo një render formë. Tash ta shohim kur na shkrujmë diçka këtu, le themi, ja, email adresën time, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. E baj send. Tash do të punoje, edhe do të shifni që nuk do të shfaqet këtu në URL. Asgjë, do më dhe nuk do të kemi query string ato parametrat nuk do t'i kemi. Ja send e shohim që është funksional. Edhe këtu do të shifni që metoda ka qenë post. Edhe do të shifni që dhënat kanë qenë këtu.
Apo e kuptoni çka po ndodh? Nëse nuk po e kuptoni, tregoni, mundona me shpjegu edhe një herë. A është në rregull? Ok, perfect. Mirë. Tash, nuk po du me hitë e rest API-s, po për shembol, kur në rest API kur kryon, kur ka resurse, për shembol, kur punon me entitetet si resurse, atëre, ti mund me pasë në rastet ndryshme ku një kërkes, dhe me thonë, mund me të bo, letë themi, kështu. Articles, edhe më konë vesh qështu. Po njënja mundet më konë get, për shembol, e njënja mundet më konën diçka tjetër. E tash, çka dalon? Dalon vetëm se request metoda, ose post, ose get, ose mbarësisht se çka është. E tash, ti qish mundesh me bo, mundesh këtu me po, me if. Edhe pse është e njëjta root, ti mundesh me e kontrolu. Nëse request metoda është post, çka me bo. Nëse është get, çka me bo, e kështu me rrath. Unë që tu e bona shkurt, mirë po ju, nëse doni, mundeni me pas edhe kështu, për shkak se default, by default, kjo është get. Çka muj me bo, unë muj me thonë elif, edhe muj me marë komplet këtë, edhe vetëm se me ndru në vend të post me bo get. Edhe ndoshta e keni ma qartë. Kur është get, ndodhë kjo, kur është post, ndodhë kjo. Ta shojma po funksionon, ja ku e ka me get, është kjo, që po e shof pa këtu, është get metod, edhe e shoh që s'ka data dërgume momentalisht, në momentin që shkruj diçka si këndej, do me thonë, kjo kthe edhe në post, edhe këtu i shoh qëto të dhonët që i tërkova. Besoj që po e kuptoni. Nëse keni diçka, hap një mikrofonat, edhe lirisht pyt një qka dhe që keni me pyt. Okay. Nëse nuk keni, po vazhdojmë me sessions edhe me cookies, nëse se jam gabim ato, ajo, edhe validation e pas mi haru. Okej, qka nëse duhet me i kontrolu këto username-in edhe password-in a janë të sakta? Ose le themi, a i përmbahen një kushtit caktuar. Qka mundemi me bo, është me kryu funksione. Pa ruta, pa pos app root. Dhe mundemi me thonë def validate, le themi, password. Ja, kështu, edhe password i bëhet pas. Qka bajtu, mu i me thonë return, me pasën, qka? Len e passwordit, le themi me qenë ma e madhe se, po supozoj ma e madhe se, këta di, ma e madhe se 6, edhe po i themi që type e passwordit duhet me qenë string. Si ishte str, apo? Ta shojmë kjo, apo na kalon. Po i marë që të shtu, edhe po i provoj së pari këndej, vetëm një sekund. Password 3, 4, 5, 6, 7, 8 edhe po i them print këtë po këthen false type e password e këthen këtë mirë po nëse i them type e password is str kjo thot true që do të thotë se unë e këtu e kam is, edhe këto nuk i kam string. True, mirë. Po e marë këtë pjesë, edhe po e bashkan gjesë këtu. Vetëm një sekund. Ja kështu. Edhe tash, para se me shku, do me thonë këtu me ekzekutu këtë, po i them, nëse validate password për passwordin, nëse kalohet këj kusht, atëhere shkruje këtë. Për ndryshe, we return password is
Incorrect. Ja, kështu. Le të shkojmë me get. Ti themi test 1 2 3 4 send password is incorrect. Nëse e shkruaj të themi test edhe 1 2 3 4 5 edhe disa shkronja send gjithçka është në rregull. Apo e kuptoni si mundet më bo validimi? Është e thjesht, e mandej këtu, ju mundeni me manipulu me çfarë do rregulla të cilat i keni të nevojshme ju. Mirë po, si koncept është kështu, është e thjesht. Si e kisha bo për username-in, për shembull, me kontrolu që ku ta di, me qenë me pa që a fillon me shkronjë të madhe. Si e kisha kontrolu që username-i me fillu me shkronjë të madhe. Hajde, aktivizone edhe ju pak. Unë e pja u baj gati, ju vetëm ma të regoni pjesën e fundit. E kontrolojmë si, si string, do me thëmë, username me 0, do me thëmë. Qa bojmë tash? Sa më se kam djekë mirë sesione me thëmë drejtën nga që ishë. Regi, si ishte, a është njëjtë si kur bojmë me komanda Linux ose diçka? Si në JavaScript? Si bojmë ndonë? Për shembull, if username, edhe ajo kappa sign që është shift 6 me interval prej A deri në Z me të mëdha. Jo, nuk kemi nevojë për regular expression, çka duhet me bë këtu është e thjeshtë. Vetëm me thonën username starts with, nëse si jam gabim ishte starts with, edhe i thojmë me të mëdha, me A deri në Z. Ta shohim kështu apo na funksionon. Për me pa më sakt, po shkojmë këndej në mënyrë që më zvonohemi. Vetëm pak, username, le të themi kështu, edhe i themi print. Start script, atër unë e pa në ngatru me JavaScript, a me shka e pas në ngatru. Is super është e. Jo, i zapër, jo, po... starts with, vetëm pak. Ishta me kërku këndej. Starts with Python string starts with Python. Si ishte vesh të përkujtona. Ah, starts with, unë e kun bot W në të modhe. Ja ta shojmë pak tash. Starts with false. Për shkak se nëse i tham qëtu me y, kjo thot true. Ta shohim si mundem unë këtu me i thon me një varg të ndëshkronjave. Nëse nuk ban kështu, atëherë duhet me bo ndryshe. Dallë ta shoh pak në internet si mundem me specifiku pak ma detajisht, po tash s'po e shof starts with Python, tash shojim dokumentim oficial. Tash shojim që tu ashtë. Këtu është ma e sakt që ka do që lexojmë, vetëm pak. Starts... ja, ku ashtë? X start edhe end. Shënjë edhe prej element në front, X can also be a tuple to look for. Ok, nëllë të shohim tash nëse i themi kështu. Veç në delë shumë pun, më ndej me pa prej as diri. Po i specifikoj disa, vetëm sa të shofa po puna. Ok, ta provoj këndej. Dhe pa, kjo po thot që po mundet kjo me pranu një tuple, dhe temi A, G, X,
më tonë. Vëllëm pak. Kjo është e para, e dyta, e treta. False. Okej. Okay. Ndallë të shojmë tash username-i të themi me, le themi me x të filloje. Edhe këtu është true. Perfect. Dhe më thonë, pa e kërkoj ka kështu si tuple komplet alfabetin, une nuk po e baja ashtu me e zgjeru. Ka dhe mënyra tjera, 100%, tash po s'po du me shpenzu ko, këtu tash me kërku, vetëm po i tham që e kërkon a fillon me këto shkronje, le themi, ose a fillon me qëto tri shkronjet e para të alfabetit, nëse fillon është regull, nëse jo, atëhere gjun error, validate username, and validate password. Që do të thot, tash këndej, une të e kem kështu diçka. Tash, kjo kështu po, vesh qka kisha mujtë une me bo dhe diçka, du të me pas mekanizëm për me generu nga një range deri në një range tjetër, vetëm pak, një sekundë ju lutna. Ups. Print range A deri në Z. Edhe një klop. Ka vë thotë, kena gë interpretit as integer. E di që ka qenë një funksion me range mi generu, këto mu i mi generu edhe nëse kthejen si le themi si list e kthejnë tuple edhe e kontrolloj për gjitha, po qka mu i me bohën e po e lo që ashtu që shishte, edhe po i them gjithashtu le ta kontrolloje që realisht për me kontrolu sakt a fillon me të madhe dhe me këtë është kështu, nëse kisha dasht me pa veç a fillon me këtë shkronja pa marë parasysha e madhe e vogël, kishte desht me i thonën si ishin ato funksionet, to lower, as të tërë to lower, edhe mandej kur ta bojmë start with, këtu i bojmë me të vogla, mirë po kjo është në regull, vetëm sa për të demonstru koncepte. Nëse i tha Milver, 1, 2, 3, 4, 5, pak ma shumë stringje për shkruj, kjo nuk kalon, ta shohim e ka rujt këtë endin tash. Ja, ta shtot password is incorrect, password or and username. Okej, okay, tash e kemi besoj sakt. Ylber, qka do që shkrujm këtu nuk kalon? Ose, nëse e kam tash këtu artan, edhe këtu diçka, kjo kalon edhe ashtë rekut. Nëse du me e kontrolu spari username-in mandej passwordin, e dini, shumë e thjesht. Në me thonë, e kam nëse validate username, nëse validohet kjo, atëre e validon edhe passwordin. Këtu e shkruan këtë në rastin kur të dyjat janë sakta. Këtu i themi else return password is incorrect. Ndërsa këtu i themi return username is incorrect. Besoj se këto janë qarta, po vetëm deshta që t'jau përkujtoj. Tash do të shohim që nëse bie te username-i, tregon që username-i është gabim, ndërsa po që se bie tek password-i, 1, 2, 3, po i them, thot që password-i është gabim. Ber, po shkurt fare nëse mund të pys, po me is uppers, mund si mund të bëjmë validimin, dhe me thëmë. Se shumë më të përdojnë nëse këmë parë. Po, tash, is upper, a ka më Python? Pa. Ka, is upper, okej. Okay. Më thonë, unë e kontrolloj. Is username is upper edhe shkrojnë e part username. Dhe më thonë, klapa 4 ore 0. Kështë duhet jetë. Po kjo is upper username, okej, okay. Iza për e kontrolon kjo veç një shkrojnë, ti e ki sakt, do me thonë edhe 0, bravo, po, edhe 0, kjo e kontrolon a është e modhe, edhe e kontrolon a fillon me këto, perfekt. Do me thonë këtë njërë, tash unë, nëse e japë këtu le themi artan, edhe këtu shkruj, e nxen me njëherë kjo e para,
edhe këtu nuk kalon fare, thot username is incorrect. A është rregull, Ergjus, besoj që po. Papa, vetëm ka, faleminderit. Nuk e kanë ndjek mirë këtë sesionin sot, më dëmduhet të rishikoj, s'kam ndërë gjatë kursit. Okej. Kjo është mënyra se si funksionon, do me thonë, geti edhe posti, edhe si mundemi me i validu, me validime të çfarë doshme na i provum. Këto, ju mund të provoni edhe gjona tjera. Kine parasysh edhe ju ndjekësit që do të ndjekni përmes YouTube, në GitHub, gjitha këto kodet do t'i keni edhe mundeni me shkarku edhe me punu me to. A keni diçka të paqartë për këtë pjesë, për punën me forma? Edhe pse punën me forma prap do t'a shohim te puna me bazat dhënave. Mirë po, deri tash, çka pom, a keni diçka të paqartë? Nëse po, hapni mikrofonin edhe tregoni cila pjesë është e paqartë, mundohem edhe njëherë me tregu. Përgjigjuni ju lutem në chatin chat ose me mikrofon, si doni. Okej. Mirë, atëherë shkojmë pra këtu te kontrollimi i gjendjes, apo state control. Deri tash, dhënat nuk ishin persistente, do me thonë, kur kalonim prej një lokacion në një lokacion tjetër, humbshin ato dhënat. Çka ishte e qashme në një rut, nuk ishte e qashme në një rut tjetër. Tash do të shohim përmes sesioneve dhe cookies, si mundemi me kriju dhëna persistente. Para se të kalojmë tutje, të shohim një herë shpejt, se çka është dallimi ndërmjet sesioneve dhe cookies. Po shkoj edhe një herë, teka, nuk janë këto konceptet komplikume, janë shumë thjeshta, mirë po është me rëndësi ta dini, pak një informacion të shkurt rreth këtyre, po e kaloj këtë pjesën sipër, aty ku tham që po bëhen kërkesat e këto gjona, ta shohim pak diçka me sessions edhe cookies. Do të thonë, pam që patëm client side edhe server side. Edhe sesionet, edhe cookies janë disa dhëna, të cilat ruhen në fajlet posaçme. Edhe kur krijohen sesione, janë gjana që shkruhen në fajl, edhe kur krijohen cookies, janë gjana që shkruhen në fajl. Mirë po çaj fajl që krijohet për sesionet, ruhet në anën e servuesit, do me thonë ruhet në server. Çka do me thonë? Nëse jemi na klienti, që jemi duke ju qasë për mes Google Chrome-it, nëse aplikacioni, Flask aplikacioni e kryon një sesion, çka ndodh, çaj sesion ruhet në një file në server. Që nuk është me doemos të ruhet në të njëjtin folder ku është Flask aplikacioni. Mund të caktojmë një lokacion, një path tjetër. Mirë po, me rëndësi është të dihet që ruhet në anën e servuesit sesionin. Ndërsa cookies, edhe këtu kryohet file, edhe këj file i ruhet në kompjuterin, në makinën e klientit, që do të thotë tonën. Më thonë, nëse aplikacioni kryon cookies, atëherë ruhen në kompjuterin tonë. Nëse aplikacioni kryon sessions, ato ruhen në kompjuterin e atje në largësi, ai që t'i ofron shërbimet. Nëse e ki serverin në shtëpi, ruhen prapë te ti. Nëse je tu përdor GoDaddy, ku ta di Namecheap ose diçka DigitalOcean ose diçka, e dim që atëherë ai file ku ruhen sesionet ruhet në atë kompjuterin e atij që t'i ofron shërbimet apo service providerit. E thjesht e kuptueshme. Ta shohim tash mekanizmin, si mundemi me kriju sesione, si mundemi me kriju cookies, edhe si mundemi me ju qas atyre. Okej. Po ecim tutje. Çka po bëjmë? Po i krijojmë dy ruta, në një rut session, në një rut cookie. Okej. Këtë logjikën që e patëm deri tash, unë mundem me e marrë dhe me komentu,
ndërsa këtu mund të me I thonë app, route, në rutin bazë le të themi, ose, hajde për shembull po themi, set session, def set session, edhe, ose hajde mos të ketë ndo një konflikt urna. Pa nuk duhesh me importu sesionet, a? Mi po, bo import. Po, po, duhet mi bo import librarinë në mënyrë që me mujt me përdorën mandej për me deklaru gjithë edhe sesione, po edhe për me mujt mandej në view mi ju qasat të në vetë. Mirë po, ti kryojmë po, ti kryojmë rutat. Set session, edhe le themi get session. Ja, kështu. E tash, po vim të ajo që ka e tha të uta, të me thonë për të kryu një sesion, e kam session, edhe kjo session trajtohet si dictionary, do me thonë, ja tregoj emrin e qati item, se këshyre, tham, është file, apo? Edhe, këtu ka rruen gjanat key value. Vetëm, tash këtu, sështë ashtu, po ta market tekstit, letë themi ku ta di, username, 2 pika, emri em, letë themi. Nëse ka të dhona tjera, ku ta di, current page, 2.12, ose qka do që të ketë, e tash, do me thonë, i themi session, edhe specifikojmë emrin e qelësit, falim, emrin e qelësit, si do tjetë këndej. Që do të thotë, ku ta di, une po i them username. Edhe po e bëj këtu, emrin, edhe mbi emrin tim, kështu. Edhe po tham return, le themi, session, was set successfully, le themi. Mandej këtu, po tham, return, render template, ose hajde, nuk po I tham render template, po po e marim direkt. Session, get, edhe ja specifikoj që qelsin që ka e kam përdor këtu. Që do të thot është, ops, më falni, që do të thot është username. Shkojmë ta shohim, apo na funksionojnë gjonat. Çka kemi? Set session. Vale, veç pak, kjo stip se përna vonë problem. A name session is not defined, vetëm pak. Nuk I kemi thonë këtu session. Nuk e importu, ma ta që na përkujtoj të uta. Ok? The session because... Ah, ok. Kur punohet me sesione, duhet edhe ta te configs në app, duhet edhe një secret key ta vejnë. Unë po e marrë këtë tekstin, le themi. Duhet jetë diçka që është zorë me u guespi dikujnë, apo hajde po thamë këtë kështu. Ose, kjo mësë ju habise mundet me qenë 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, D. Edhe mse e kërkon pa tjetër këtë secret key, tash dhe të shifni që kjo do të funksionojë vetëm se nëse kam bo ndo një gabim. Nuk ka gabime, session was set successfully, të shohim me get session apo kimi qasjen që ta, që do të thot, ta shka duhet me më këthy, nëse është në regull, duhet me këthy ylber pik velio. Kur e bëjën tërë, ja ku e kemi marë sesion. Shumë është e tjeshtë. Në me thonë, puna e partë, me u importu funksionaliteti, me definu secret qelsin secret, secret key, edhe mandej në ruta kështu mundemi me I specifiku në varsisht, ku dëshiroj me marë e ku dëshiroj me bo set. Kjo ishte mënyra se si bot set një item I ri në session, kjo ishte si meret qaj item për mes qelsit. Njëjtë, si kur në JavaScript, kër I thonim local storage, edhe set key, edhe e specifikojsh. Realisht falni, jo set key, po set item, edhe e specifikoj që blet themi username, edhe ku të di, ja kështu, edhe mande I thënim local storage get item, edhe veç me username. E një I ta bot edhe këtu, në këtë mënyrë specifikohet, në këtë mënyrë mere. Nëse nuk më zhgënjen kujtesa, e di që mundet edhe kështu, po nuk jam 100% I sigur nga se gjanat po harohen edhe
duhet me u përkujtu, mirë po na po e provoj. Set session, pse po e rrundet, dhe po rrund gjana që gjekes në atribut set. Ok, do me thonë, që kjo session nuk e ka këtë, nuk e ka set metodën, po veç get metodën, nëse hi me analizojmë këtë klasën qka kam renda, mundemi ndoshta me gjithë diqka, po për momentin nuk është diqka kritike, që na duhet pa tjetër, na po e shohim njërën si mundemi me i definu sesionet, e si mundemi edhe me i marë. Qka po duhet dhe diqka mi ju tregu, po duhet mi ju tregu edhe si mundemi në file mi ju gjasë. Ja po I them session HTML, edhe këtu tash, po I them këtë pjesën po e komentoj, edhe këtu po tham return, render template, edhe po I them session HTML, njëj që shë morëm këndej, mundemi me marë edhe këtu. Session value is, edhe me shkru njëjtë siguratje. Session get username. Ok. Set session, tash është në regull, tash ohim get session, ja ku është në regull. Për ta po ju që sigurët është ki file, po e shihni edhe nga vetë përbajtja e paragrafit, po ja po e vendosi një welcome, edhe e shohim që është në file, edhe kjo është mënyra si mundemi me ju qasë, si mundemi me ledzu. Besoj që është e qartë, përshkak se nuk është koncept kompleks, është shumë I thjeshtë. E në gjajshme do të shojmë tash, se është punë edhe me sesionet. Me cookies, më falë. Deri këtu është në regull, a keni këtë qka me pytë. Sesionet janë qashme deri sa mbyllet browseri. Kur të mbyllet browseri dhe të kthejemi për zdyt, nuk I kemi ma sesionet. Sesionet janë njësoj me local storage, për kashme. Si puna local storage. Jo, në local storage është më ndryshe, se edhe pasi që e mbyllet, kthejhesh e ke në local storage. Po. Nëse nuk gabojmë e ke, në local storage e ke. Për shkak, se local storage rruhet në kompjuterin e klientit, do me thonë rruhet në kompjuter tonin, edhe e ki qasje, ndërsa sesionet janë ndenjë nga ana e servusit, dhe në momentin që mbyllet browseri, nuk e ketë gjashme mirë, po tash për shembul, nëse shkojmë dikun tjetër, a kemi tjetër rrutë, jo, po ja, po I themi shpejt. App route, kështu, def index, letë themi vetëm return home, nëse shkojmë këtu, edhe ta shkëtejmë prapë në get session, e shojmë që e kemi të qashme. Edhe nëse e largoj këtë, edhe I kthehem edhe njëherë, get session, prapë e kemi të qashme. Nëse e mbyll një komplet browserin, mandej nuk është e qashme. Okej, ta shojmë si mundemi me zgjidhë këtë problematikën, do më thonë që me pas të qashme edhe pasi që ta mbyllim browserin edhe të kthehemi mas sa kohë, ta kemi të qashme. Do më thonë, edhe njëherë që tu kisha folë shkurt për dalimet edhe njëherë prej zeros, edhe në pak, që ka për më dohë këtu, Discord, okej. Sesionet e para në PC të klientit, apo në anën e klientit, kuruhen. E dyta, janë persistente deri në mbyllje të browserit, edhe të shohim cookies një në vani, jotë klientit serverit. Apo baune tash anën e servuesit. Në anën e klientit të më
kontakt, ta reguloj këtë, në anën e servuesit, në anën e klientit, e dyta, mund të specifikohet jetë gjatësia, do më përsa do t'jetë e ruajtur në kompjuterin e klientit, edhe tre, e qasshme në çdo kohë, pa dallim mbylljes së mëhershme të browserit, derisa të i përfundoj koha që është specifikuar tek jetë gjatësia për gjatë definimit. Këto janë çka ju duhet mi ditë për sesionet edhe për cookie. Ok, ta shohim tash si mundemi me set një cookie edhe si mundemi me get një cookie. Këto ishim për sesionet, po e komentoj këtë, po shkoj këndej edhe po e marë, po i bëj dy ruta, app route, po i them set cookie, def set cookie le themi, edhe pse kjo sasht praktike mirë me i definu kështu funksionet, mirë po nuk ka problem. Po i them pause, e marë të njëjtën, edhe me ndosi këtu, edhe po i them get cookie, edhe këndej get cookie. Ok. Çka duhet me bo tash na për me mujt me punu me cookies? Për me set vlera njerë ta shohim, na duhet një mekanizm që e kajmë me make response. Ja, këtë make response, na duhet kjo make response. Çka duhet me bo? Duhet me thonë response, ja, po i tham resa për, make response, edhe i tregojmë çka me bo. Letë themi me shku të një render template diku ku ta di. Ja, po i themi këtu cookies HTML. Me thonë që hapët kjo cookies HTML. I themi response, edhe tash është shumë e thjeshtë edhe shumë deskriptive. Set cookie, edhe i tregojmë kush është qelësi, se njëjtë, si kur të sesionet që tamë ruen në form të dictionaryt, edhe këtu janë në form të dictionaryt. Që do të thotë, gjdo item në cookie është ka key value pair. Që do të thotë, mund t'i them, letë themi email, edhe e specifikoj emailin. Letë themi emailin të. Ja, kështu. Edhe si parametr të tret, mund t'ja specifikoj jetë gjatësin. Mund t'i them, letë themi 60 sekonda. Edhe, në fund i tham return response. Çka bën return response? Na çon të çikjo cookies HTML. Ok, le ta shohim tash këtë a e kemi bo mirë. Me që tham se këto cookies ruhen në anën e klientit, atëre këtu Google Chrome e ka një mekanizm ku neve na mundson me i pa qëtu të gjitha cookies. Set cookie, enter, ja e shohim ku e kemi e-mailën. Ja ku është e-maila, edhe shohim që është e-maila i. Tash, ta bojmë logikën në get cookie të thjeshtë, po i them return, request, edhe cookie, realisht është cookies get, edhe ja specifikojmë qelësin që ishte e-maila. Tash, get cookie, që apëm bëllë që pa, requestin e kemi, është në regull, cookies, ok, ta, këtë kjo nuk është, është cookies, e mandej get. Ok. Ja, ku e kemi qasja. Mirë po, qasja në të është 60 sekonda, për shkak se e kemi specifiku në këtu 60 sekonda. Le ta shohim edhe një herë. Set cookie, ja ku e kemi. Ta shkojmë në get cookie, edhe të presim 60 sekonda. Sa është? 8 minuta 40 sekonda, 9 minuta 40 sekonda duhet bëhet. Mandej vim këtu e bëjmë refresh, edhe ta shohim se
a e kemi të qasme këtë cookie apo jo. Në këtë njërë e verifikojmë, do me thonë, këtë logikën që argumenti i tretë apo parametri i tretë që i bëhet pas funksionit metodës set cookie është për kohën apo për atë që e përmenda këtu jetgjatësinë. Që kjo është jetgjatësia, ti mundesh me specifiku me orë, me ditë, me muaj, me vitë, sa dush me qenën, do me thonë, cookie prezent në kompjuterin e klientit. Ok, presim, të shohim, deri ku jemi edhe pak sekonda. Edhe të shohim se, na e kemi të qasëm tash këtë cookie. Ja shohim që, thot se këtu ku kemi bori tërn, kemi bori tërn none. Që do të thot se tash mu ki cookie nuk është. Gjithashtu edhe këtu po e shifni të lista, ku ishte më herët, nuk është e-maili. Nëse shkoj prap i tham set, prap shfaqet këtu, edhe prap mundet me u marrë këtu. Mirë po është i qasëm për 60 sekonda. Nëse doni me e bo ma shumë, mundeni me e pas nëse doni, kuptuhet, expire, edhe me i thonë, 60 sekonda, shumë zim, 60 minuta, shumë zim qka? Për me e bo për një dit. 24. Bravo, 24. Nëse dëshiron me qenë për 20 dit, herë 20, edhe kjo të me thonë tash e ban një cookie, që gje gjatësin, edhe këtu më sharoni, duhet expire, edhe tash kjo është e qashme për 20 dit. Pas 20 dite, largohet të me thonë ma nuk është e qashme, edhe një mundësi që është shumë e fuqishme, do me thonë mundeni me rujtën session brenda cookie-t. Që do thotë një session që e bëni set në server, qatë vlerë mundeni me rujtë edhe në cookie, që mandejmë kur të vini, se thamna, sesionet, ma nuk janë qashme kur të mbyllët browseri. E pasi që të kthejesh, nesër pas nesër, kur do që kthejesh, nëse e ke rujtë në sesion, edhe sesioni e ka expire timing, datin, kur që është, do me thonë, ende është nuk i ka skadua fati asaj cookie, mundesh me pas qashme. E keni pa për shembull të shumica e rrjeteve sociale e keni atë edhe në email klienta remember me. Nëse si jam gabim diku një muaj mban mend. Ato çka kanë bo kët një ose një token ose një diçka me të cilin e din që ti a je i logum apo jo. E kam fjallën, jo a i logum, po kur i logua i ke thonë me të rujt apo jo, edhe në atë mënyrë ato e dine identifikojnë. Po për shembul, ka dhe vefaqe cilat, për shembul, le themi portal, telegrafi ose kusht dhe që tjetë, që është ma i personalizum. Për shembul, nëse unë e hyjë tërkohën edhe këshyri veç sport, e kam fjallën ato mbledhin data për mu, një javë, një muj, ku ta disa, edhe ma ndej munden me ma personalizu mu portalin që më mdalë vetëm lajmet e sportit edhe më mdhane edhe lidhjet e jashtme edhe ku ta dyune qka, mirë po në këtë mënyrë do me thonë me këto cookies na munden me bo shumë gjana të mira në dobi të user experiences edhe të përvojës së klientit. Për personalizim, për plot gjana. Rast tjetër që në kam masësh me këto kur do të bësh për shumë affiliate marketing. Po, cilin, edhe ajo, bravo. E rrënë 30 dit varet nga sa e përcaktojnë ato, për shumë, Amazoni e rrënë 30 dit. Bravo. Për shdoj që më blenë nga Amazoni. Bravo, perfekt. Shumë shembul më të mirë se unë e ke dhonë. Po supozojmë kjo, tash, nëse këtë e shetë dikush, shife ku është këtu reference? Ja, ku është kjo reference, do me thonë që ki tipi, ki useri, e ka po këtë, si them, këtë, spetita shaj ishte referenca si ishte, po supozojmë që kjo referenca është useri i cili përfiton nga blerjet kur të bëhen qësajnë. Mirë po tash, në momentin që ka ndodhë kjo ka me urujt në cookies, ku është Amazoni, ja këtu, edhe ku është kjo pjesa, ref, në ta do të shojmë e runë këtu dikon. Na mu i me hi ma mirë kështu në
Si është e vendon një blog I dikujt, edhe ku kanë sugjerime, le themi, ose ku ta di. Dalë të shohim ti çka mos ka. Ke në YouTube për shembull ai që bën ato që bëjmë video për shembull Brett Traversy. Ja, tipi që tash është ajo pjesa që e merr, edhe ty mandej ajo të ruhet këtu në cookies për 30 ditë, jo vetëm atë që e ka bëu sugjerim, po çka do që blejnë mandej nga Amazoni, aty personit I cili është rujtëti në cookies, aty I shkojnë mandej I shkon një pjesë komisioni e fitimit po. Okej. Okay. Kjo është sa I përket, domethënë cookies edhe sessions. Do t'i përdorim prap kur të vim te një shembull ku do ta bëjmë një login edhe një register form edhe një login. Do t'i përdorim prap, kështu që pa merak nëse nuk keni kuptuar diçka. Okej. Okay. Çka kemi në radhë? Po I kalum. Redirections janë thjeshta. Për shembull, nëse këtu e shoh që nuk ekziston emaili, do të thonë që kjo cookie me qelsin email, atë një item, do të thonë brenda cookies që qelsi është email, mundem me e bëri direkt diku tjetër. Çka më I më thon? Më më thon nëse kjo e barabart me none, atëherë return redirect s'po më thot këtu, s'po më jep auto-completion, për shkak se nuk e kam bo import redirect, edhe këtu tash redirect, do të mjope, edhe mund t'i them URL4, ku me mqu, letëm qoje në root, në index. Ja, kështu, për ndryshe, mu I mi thonë return, edhe ktheje këtë. Qka I bije tash? Që, unë e këtu e bona set, ma herët këtë, tash kjo ka skadu, Unë tash kur e baj refresh, URL4 is not defined. Palni, nuk e kam thonë këtu URL4. Ja tash do të shojmë edhe njerë. Ja set cookie, ku ashtë, e kemi bo set, ja ku dujnë, e-maili kjo. Tash këtu në get cookie, për dërisa e kemi të qafshme është kështu. Po për ndryshe tash, nëse presim një minut, kur ta bojmë refresh, kam na që në home page këtu. Në më kam e thonë vetëm home, po jo kjo kështu. Nuk kam në qytë më atë erorin ma herët ku në thëjke që ej, keni këthy non, a është dasht me këthy realisht nuk ashtë që ajo cookies me një fjallë. Ok, hajtë ta presim pak edhe ta shohim a është që kjo qka unë sa po e thash. Në ndërkohë nëse keni diçka të paqartë, lirisht pytni. Shë e një refresh, a ka skadu, jo? Okay. Ta është të të kalojmë edhe pak si mundemi me I shfaq erorat edhe si mundemi me logu, do më dhënë me I rujt në log, me I rujt në file, edhe më ndetë të të shojmë pak punën me bazat dhënave. Që ka u vëvra, ala nuk skadoj. Hajde shumë të rinë 40 të apresje. Edhe pse nuk ja ke specifiku 60 sekunda, dhe më thonë bëna? A, jo, bravo të uta, unë e kam specifiku tash 20 dit, oho. Ja, po I them 20 sekunda, ose 10. Falë, bravo, perfekt. Pas me pri, dhe sa të përfundoj kësë sesioni edhe s'kishim pas shansa me po se qka është të ndodhë. Ta shtashojmë 10 sekonda, edhe nuk do tjetë e qashme pas 10 sekondave. Ja e shojmë që na këthajt e homi. Kjo është mënyra si mundeni me bori direkt. Nuk është komplekse, po deshta që ta dini, ta keni para prakisht të thonën edhe prej meje. Qka I bjen kjo? Këtë redirektin mund me përdor, le themi e ki një login form, edhe e kontrolon, po supozojmë, if username diqka, and password një kusht të caktum, atëhere kemi që në homepage, le themi, if to return
redirect URL for edhe themi homepage. Kështu për këtë arsye këto përdoren, kur shkojmë ta bëjmë tash kur ta bëjmë një shembull për register edhe login, keni me po se si funksionojnë këto edhe sa të do pishmi janë këto për redirect. Ok, ta shojmë pak punën me qëto erorat, ta shojmë si mundemi me i mledhe erorat, realisht me bo flash të erorave dhe me i shfaq, andej, në pali në pjesën e viewsave, e template-ave, edhe do të shojmë andej si mundemi me i bo log, si mundemi me i shkru erorat e caktum në file. Ajta shojmë shpejt këtë, mandej do të kalojmë të bazat e të dhënave, dhe besoj kemi mjaftushëm kohë për t'i përfundu këto koncepte. Ja le themi këtu, që në vend që të bo të redirect, le themi që thot flash një message, edhe pasi që e flash message, shembull thot return, render template, edhe le themi, a patëm një session, apo? Patëm session, po. Okay. Nëse është none, e patëm session, atëre këtu, këtë pjesë, nuk do ta kemi, po në s'podu me ja u humbë këtë, dhe s'ti qysh, s'ti nëse kjo, s'besoj që veç me comment të HTML-it këtë mundemi me neglizhu, mirë po të shohim. Ja tash është welcome, edhe tash të me qunë në session HTML. Ok, edhe këtu po i tham cookie with key, le të themi email, doesn't exist. Ja, kështu. Edhe tash, këtë po e shikej, mandej e marrë dhe e qesë. Si mundemi tash qëto mesaje, ja tash të shohim, këtë e kemi 10 sekonda, po e bëj pak sekonda, po e bëj 5 sekonda. Edhe po i them set cookie, në pak, edhe më njerë po i them get cookie, ja tash e kam qashme. Mirë po, në momentin mandej, realisht që ka këmë bo këtu, une e kam këthy. Tash ta shojmë që ka ndodhë, kur kjo nuk është më e qashme. A, flash, okej. Duhet edhe me i thonë lartë, më falni. Flash, me importu këtë. Ja, da shojmë që është në regull, mirë po, shojmë që këtu nuk e kemi këtë mesajin. Nuk e kemi këtë nëse mundemi me thonë error. Si mundemi me e shfaqë këtë këtu, është një mekanizëm shumë i thjeshtë. Ja, u shembull. E kemi kështu. Ops. Është të tjeshtë. With, edhe e specifikojmë një variabel lokale messages, e barabart get flashed messages, që kjo është helper. Ose të mundemi me thonë and with, edhe këtu mandej mundemi me kontrolu nëse ka messages, and if, ups, edhe tash, këto, kur në kthehen, qëto messages, neve në kthehen si iterable, edhe duhet me i marrë edhe me i iteru. For, msg in messages, and for, edhe këtë, qëto nëse ka, mundemi me i thonë një list. Edhe këtu mundemi me thonë li, edhe sg. Tash, vetëm pak shojmë. Close is with. Qa këmë pone këtu? Për forin e kam and for, për ifin e kam and if, për within e kam and with. Dhe të shumë qka është erore. Okej, edhe hëje një këmë shtuone, tepër. Okej, ja ku e kemi tash
këtë mesazhin. Apo e kuptoni çka po ndodh? Besoj që po. Nëse keni diçka, pyetni lirisht. Domthonë këtu kontrollova, nëse ky kusht nuk plotësohet, thash flash këtë message, edhe mandej po e shifni që pa pas nevojë këtu me i thon messages, edhe këtu me i quhet dhona. Domethënë kjo është mekanizëm që ta mundson ti me dërgu prej këtu të kontrolleri në view përmes këtij helperit i qasësh aty në mesazheve. Nëse ka më shumë, ja le të themi edhe kur bëhet set një cookie, ti tham këtu flash cookie was set successfully. Ja kështu. Ishte email. Kështu. A tash mund të më i thon set cookie edhe get cookie. Tash ta presim 5 sekonda dhe kur ta bëjmë refresh duhet me na dalë të dy mesazhet që janë bo flash. Ja ku i kemi. Cookie with key email was set successfully, që do të thotë është kjo këtu. Edhe tjetra që e kemi gjujt këtu, cookie with key email doesn't exist, është kjo këtu. Më e thoni shifni që mundësit si kemi të qashme nga kontrolleri në view këtu apo në template, si të që i thoni. Është në regull kjo pjesë, nëse keni diçka pyetni. Ok. Ku jemi të log. Si mundemi me i rrujt në log që ato kapime. Është një librari logger. Ta shohim, ta përdorim shpejt. Port logger. Vëm se tash, ta shohim. Shifni që e marim këtë gabimin për logger. Ne e kemi pip logger. Ta shohim. A është sakt po logger. Qka do të thotë? Që mu tash do të më duhet me ardhë këtu, me ndalë pak ekzekutimin, edhe me që jam në virtual environment, mu më duhet me i thonë pip3 install logger. E shojnë që tash instalohet, mirë po, qka është tash një pun, se duhet, shifne, nëse i them veç flask run, tu ka me në thonë që një instancë tjetër është duke e përdorë këtë, dhe të thotë se nëse i thamë kështu close, edhe nëse hy edhe një herë, flask app, edhe nëse shkoj edhe i thamë, vetëm edhe diçka, nëse unë i kësha thonë tash, pa hy në këtë, ose ajde, s'pi ha komplikoj, hy s'gjana. Source, vnv, ups, vnv, bin, activate, ato i patëm set ma herët, po shkoj edhe po i gjej ku ishin, edhe flask run. Ok, tash, gjonët që ka na duhet i kemi të instaluara, e shohim që është duke funksionë mirë, import logger është bëj import me sukses, nuk kemi do me thonë do një gabim për këtë pjesë. Këto po i bëj, shto, e ta shohim tash, që ka mundemi me bëj. Ok, ja po i kthej këto si ishin kështu me cookies, edhe po manipuloj qëtu. Tash,
Në momentin kur mos ta kem qasshme këtë këtu, çka o bojmë na me këto dyja dhe njerë për kujtim? Me njënjën po bojmë set cookie me tjetërën get. Sa po zgjat, ja po e bëjmë ma gjatë 10 sekonda. Në momentin kur I thamë unë tash set cookie, tu bojt set një cookie të cilën, në të cilën unë kanë qasje me get cookie për 10 sekonda. Pas 10 sekondave kjo humbë. Tash të shohin kur të humbë kjo. Ja, këtu shkon të kjo tjetra, për shkak se na qëtu I kemi thonë me u bo ajo punë. Tash unë po I thamë qështu, në thonë po e komentoj këtë pjesë, edhe këtu tash po baj log në farë. Tash kjo me gjas duhet me e kriju falë, mirë po tash shojmë nëse diçka me permission apo diçka ka problem, e regulojmë e shojmë. Okej, okay, app logger, edhe tash këtë loggerin është mirë, Python logger, është mirë ju me pa këtë pak. Vetëm ta shof aty më skando një dokumentim të projektit. Aty mund të një me pa ma gjërësisht. Vetëm ta shof our public edhe se të në Google bit. Tash për momentin nuk po shof diçka ndo një dokumentim të kësajt. Mirë po kjo ka disa funksione të cilët na mundemi mi afirë. Do me thonë se bugu, erori, mundet me qenë warning, mundet me qenë error, mundet me qenë debug error, diçka ku ta di, edhe mundemi mi karakterizu ato. Por na po I themi për shembull error, edhe tash e specifikojmë çka ka qenë erori. Çka ishte erori? Cookie with key. Email doesn't exist. Ja, kështu. E tash të shkojmë këndej, edhe njëherë shpejt të bojmë set, edhe në pak, edhe të bojmë get. Ta të shkojmë edhe view function. Okay, nuk kemi return, më falni. Edhe këtu pa na bukapim, jo këtu, po këtu, edhe këtu duhet mi thonë return, le themi ku ta di. Error, veç po I tha. Ose, le themi error was logged. Successfully. Ja, qështu. Ska problem. Ta pojmë ma pak. Në më që mos shpenzojmë ko. Set cookie. Get cookie. Ok, ta shë kemi qashëm, të presim 5 sekonda. Kur presim 5 sekonda dhe nuk gjendet ai item të cookie dictionary, atëherë ndodhë kjo, që kemi bona, kemi bo log, edhe ta shohim a e ka rrujt në log. Error was log successfully. Ta shohim krejt që ka na duhet është edhe me gjithën se ku është log file. Vetëm një sekund. Ta bëj refresh që të pëmën këndej, edhe duhet jetë dikon të libraria log, logger. Vetëm pak. Sa të shkojmë edhe... Që kjo është konfigurusi. Ta shkojmë ku I runë. Vetëm një sekundë. Python logger. Ta shojmë shpejt. Python flask logger. Ta shojmë vetëm se ku I runë po me gjas duhet me konfiguru file-in ku me rujt. Po ta shojmë kjo apo e përdorë. A kjo për e përdorë default logger të kësajt, okej, ja ku është import logging handlers, dhe dhe shojmë në cilin file e run. Nuk po shofi informacion. Logger, meta installer në requested view. Okej,
Ok, depois que temos ali na Herxoy, nós estamos pensando como por que se quer melhor disora, se podemos não ter base de dados, e que temos ali na Herxoy. Mir, pô, o que está acontecendo aqui é que o logo me sucesso, o ruído, o que é string me sucesso. Vamos só estar aqui em file, por ndryshe, por pos logger, não por pos no logger kur thirret metoda error, por pos kësaj, unë që i di disa prej tyre, nëse si jam gabim, është edhe debug, edhe warning. Mirë po, këtu do të kthehemi edhe njëherë të kjo pjesë, që ta gjejmë filin ku janë shkru këto mesajet gabimeve, edhe do të shifni edhe ju, po do të përkujtohem edhe unë. Unë nuk po humbi kohë shumë, po shkoj tek databazët, këtë po e lo unchecked edhe i kthehemi edhe njëherë ma vonë, përkujtohemi aty në internet i ku, edhe vazhdojmë tutje. Okej, okay, kemi me punu me bazat dhënave, prap harova me instalu ma herët, prap duhet me dal, edhe një librari, një dependency e radhës që na duhet është edhe Flask SQL Alchemy. Do me thonë, e kemi një pip të ri, do me thonë një instalim të paketës së re, install, vetëm pak install, me Flask SQL Alchemy. Ja, kështu. Edhe tash, ku i shtypi enter, kjo ka me u instalu. Është instalu në regull, deactivate, edhe e mbyllim, edhe shkojmë edhe njëherë, e bojmë run, se për ndryshe ka më në thonë instance, vetëm pak se më dollë në tjetërën dritare, cd desktop bootcamp python s5 cd flask app, edhe shkojmë këtu shpejt, i ekzekutojmë source code, i themi nva development, i themi kjo edhe flask run. Okej, kjo tash është duke punu në pak, ti largoj që të tjerat, është duke punu me sukses. Qka kemi me bo tash na, duhet me bo pak konfigurime edhe ju tregoj se si definohen entitetet e databazës këtu në flask. Qka kemi me bo, është e thjeshtë. Sikur këtu që shëbanem një configuration të re, do me lonë për secret key, na kemi me i tregu edhe cila database ka me u përdor. Për shkak se SQLite-i, kryohet tash si file këtu. Do të shifni. Ja, kështu të alonë. Të svokloj këtë. Edhe okej. Po e mbyllin njëherë. Qka duhet me bo tash këtu? Po i themune dbconfig. Edhe i bojmë app config, edhe specifikojmë është një qelës SQL Alchemy database URI. Database URI, ja kështu. Edhe këtu i tregojmë kush është file-i, SQLite, edhe i tregojmë letë themi ku ta di to-dos, për shembull, edhe DB. Për pos kësaj, e kryojmë edhe një instance të SQL Alchemy, qka kemi me bo tash është shumë e thjesht, DB është objekt i SQL Alchemy, mirë po nuk pëna njef, përshkak se nuk i kemi thonën from flask SQL Alchemy, import SQL Alchemy. Ja kështu, tash kër i themi, SQL Alchemy e kemi në në jepë të suggestion, ta shka pranon kjo e pranon instancën e fleskut, që do të thot është app qëtu, edhe tash sa i përket kësaj është mirë, kjo është session config. Ok, kjo është në regull, tash ne duhet me i specifiku entitetet, apo tabelat, me i definu tabelat që kemi me i pas. Gjdo tabel që kemi me pas në bazë dhënave, ka me qenë klas në vete. Që e trashëgon
klasën model nga SQL Alchemy. Çka jam të thonë, e shikni tash. Okay. Class to do. Edhe kjo e trashëgon nga DB model. Edhe tash këtu na i specifikojmë cilat janë kolonat. Le të themi, e kam një ID, e kam një title, e kam status për shembull ose is done, jo status po i tham. 0 është e pakryer, 1 është e kryer, le të themi. Edhe ku ta di? Kur gjatë tjetër? Hajde, thjesht po e lëm me çto. Çka kam të bëj me i definu kolonat? DB column vetëm pak pik. Column. Kjo është klas e cila konstruktori i saj i pranon disa parametra. Qa dhe thot, e specifikoj e qfar tipit është, integer, edhe i tregoj që është primary key. Primary key, key, e barabart me true. Titulli, po e kopjoj këtë, nuk ka me qenë kjo primary key, kjo ka me qenë një string, apo varqar, le të themi me ku ta di, 200 karaktere, maksimumi, edhe i tregojmë që nuk duhet tjetë null, nullable, false, nuk duhet tjetë null, këtë të njëjtën, e marim për statusin le të themi, vetëm se kjo është një integer, edhe i themi që nuk është nullable, edhe i themi që default i saj është 0. Me që default kemi, nuk kemi nevoj për nullable. Mundemi me lanë edhe pa nullable. Tash, këto janë kolonat në tabelë. Çka duhet bo që na, kur e kryojmë një, një instancë të re me to do, edhe mi a bo pas ID-ën, title edhe statusin, na duhet me e pas edhe një konstruktor këtu mbrenda. Def, init, edhe është self-aja e para që na duhet, ID, title, edhe status. Self-ID e barabart ID, self-title e barabart title, self-status e barabart status. Edhe nëse dojmë, kur shkruhet kjo objekt nëse punohet nga command line, për shembull, mundemi me i thonë def, është një funksion re, për një metodë re, për self, edhe kjo duhet me këthy string, return, mundemi me thonë ku ta di, to do, edhe mi a treku titullin, le themim në kjo është string, edhe me i thonë self, title. Ok, tash, entitetin, to do e kemi të kryer, është në rregull. Çka duhet me bë tash është me shku në command line. Duhet me hyjë te projekti vetëm pak. Python SPS Flask app. Qëtu duhet me i thon Python. Edhe me i thon from sepak app import db. Qka po bajone, nga që ki file app.py, po e importoj qëtë instance. Qëtë thot, from app import db, e shtypi enter, vetëm të ashtë që ka është problemi këtu. Gjithashtu më starroj edhe diqka, për posa soj, duhet me qenë edhe në këtë, në mënyrë që me pas qasje në SQL Alchemy. Edhe tash mundemi mi thonë from app, ose mundemi mi thonë realisht from app import, edhe i tregojmë ka db. Vedem pak, qa u në thot? Vali, nuk jam në Python. Python. Edhe tash e kemi këtë, është në regull. Qa duhet me bo tash? Duhet me i ekzekutu edhe një komand, edhe një komand tjetër. Cila është ajo komand, është shumë e thjeshtë, duhet mi thonë që instanca DB e ka një funksion të branchëm create all,
kur e thirim atë, kryohen tabelat, gjithashtu gjenerohet edhe fali. Nëse shkojmë ta shkëndej, edhe e shohim në pemën e projektit, e shohë që nuk e kam këtë to do's DB. Në momentin që shkoj këtu, edhe I tham DB create underline all, kjo tash e ka kriju to do's DB, gjithashtu edhe tabelën brenda. Si mundemi me pa, vetëm sa të më kujtohet si ishte tasho realisht, si ishte emri asa ati aplikacionit që e shkarkova, SQLite Studio e ka emrin, SQLite Studio, tash këtu në SQLite Studio, une po I them me bo open një tre, add database, edhe e hapi këtu e kam në Python, Space, Flask, edhe këtë. Okej, okay. Ja këtu e shohë që është connect to this database, gjithashtu e shohë që edhe e kam këtë tabelë. Ja ku e keni, idea, titulli edhe statusi. Nëse unë e vendosin të një të dhonë këtu, ja po e ekzekutoj një query, insert into to do, edhe e kemi title, edhe statusis në të këtë fare, values, edhe le themi pay bills. Ja kështu, ekzekutojmë query, ok, tash këtu nuk po humbim kohë ma shumë, mundim me shku mi pa, mirë po po shkojmë këndej, edhe po e bojmë një rut, le themi këtu, ku ta diju në hajde le tjetë kjo homi, po I themi le t'i ktheje qato usera, qato to do's që I kemi aty. Ok, qka bojmë është shumë e thjesht. To do's e barabart, edhe tash I tregojmë cili është modeli, është to do, I thëjmë query edhe all. Ja kështu, kjo tash to do's, tash ohim qka po në këthen. Shohim që ka këthy një tip më të komplikum dhonave, që do të thotë se na tash mundemi me I thonë që këto to do's me I dërgu në një render template, le të themi to do's, HTML, to do's, to do's. Ok, këndej, I themi to do's, HTML, edhe tash, këtu qka kemi me bo, kemi me iteru se cilin prej to do's. Mirë po, para prakisht, mundemi me kontrolu, a e kemi këtë if to do's, and if, edhe këtu mundemi thonë for to do in to do's, and for, edhe tash këtu le themi ku ta di, hajde po e bojmë një list, edhe, li to do çka pata pick id le të themi to do pick title ja çka mundemi me bo është me thon if to do title 0 done else if open. Le të shkojmë këndej, edhe ta shohim, ja ku e kemi, ose, do shta në tabel, do t'ishte më bukur. Ja shto. Këtërë.
të jatë cilat përfundojnë kjo këtu, kjo tjetra këtu, edhe kjo këndej. Okej, këto janë mirë, këtë kisha kalu poshtë, edhe tash. Ja, ku e kemi open. Është mirë, edhe le themi, e kemi, supozojmë edhe një action, një link, delete. Kur ta shtypim këtë delete-in, e fshim. Okej, kjo ishte për t'i lexu, nga krudi, kjo ishte read. Nga krudi, e shohim një delete shpejt. Por me bo delete duhet me pranu ID-n cilën për e prekmi, apo? Cilën prej tyre për e prekim. Andaj e kam këtu ID, edhe këtu e kam int ID. Vetëm se, mos të haroj edhe këtë. Kështu, ID. Qka kam e bo? Kam e thonë return, edhe ku po këthej, po e këthej në index. Redirect URL for index. Këtu ta ekzekutojmë fshirjen. Qka duhet me bo për fshirjen? Është shumë e thjeshtë. E marim së pari e gjejmë cili është useri. Që do të thot e kemi user. User, realisht jo user. Unë e ma herët po në unë ditë një shembol me user për t'i provu këto, për t'i përkujtu. Ta shë e kemi to do's. Që do të thot to do's. To do është një resht. To do. Edhe e bojmë query getter 404. Edhe ja të regojmë ID-n. Edhe ta shkrej që ka duhet me bo. Do me thonë në DB duhet me i thonë një delete to do. Edhe DB session commit. Ja kështu. Kjo ka me e fshi reshtin. Edhe shka mundemi me bo diqka është me pas një flash. U ta ti user was deleted successfully. Mirë po, nuk ka ndo një problem nga se do të shihet. Mirë po, kur nuk kemi reshta këndej, ti themi që to do for, to do's, edhe këtu ti themi një else, themi me na dhe një informacion që ka to do's. Okej. Është mirë. Tash, për ta thirë delete-in, unë do të shkoj këtu, edhe do t'i them shumë thjesht, URL for, edhe ja të regoj që shkoj emri funksioni i delete-it, ja delete, edhe cili është argumenti është ID-ja, kush është ID-ja është to do ID, ja kështu. Tash, nëse shkojmë edhe i afrojmë këtu, shifni fokusonën që pjesën e poshtë me të browserit, do t'a shifni që është 127.0.0.1 porta, delete edhe 1. Që do të thotë se tash kur e shtypi këtu, nëse gjithë shka është shkru mirë, do të qojmë se fshihet edhe është 0 to do's. Nëse shkojmë këtu, edhe tash se këtë aplikacionin e mora sot ditën edhe nuk është që di me e përdor mirë, po mund të bojmë një query. Select everything from to-do's. Qa ku ka bim? Mën të ta vis, no such table to-do's. A, okej, to-do. To-do. Run. E shojmë që nuk kam dhona, apo? Nëse e këthej edhe njëherë, atë insertin, edhe i paj run, do të shof tash që edhe këndej e kam. Në thonë është në regull, ta shohim pak update-in, edhe ta shohim read-in e pom, update-in, ta shohim edhe insert-in. Okej, nëse do një i bojmë me form shpejt, hajde insert-in e bojmë me form, andej editin
e bojmë, në sesionin e arshëm, ose e bojmë sot, nuk ka problem. Form, që kemi një input type text, to do, edhe placeholder, enter your task, ja kështu po i themi, edhe kemi një button të tipit submit, edhe save. Çka është kjo? Method post. Method post, edhe çka bën këtu në action, ka e thirim, të shojmë këndej, ku e kemi këtu, i kemi thirë, do më thonë që tu po e bojmë edhe, në që këtë root, po e bojmë edhe insertin, nuk ka ndonjë problem. URL for, si ishte, index, çka kemi këndej, hajde pak, aktivizonu edhe ju, do më thonë duhet mi tregu çfar methods kjo pranon, këtë get, edhe ka post, ashtu i themi kur është request method post, duhet me bodo me thonë insertin, ndërsa nëse është get, atëherë i kemi këto gjona tjera. Këto to do's mu i mi qiqë të naltë, edhe këtë muj me e largu komplet. Ja kështu, ta bojmë insertin, read plus insert. Ok, qka kemi me bo, është shumë e thjeshtë. Duhet me kriju një, qdo herë po i them, user. To do, edhe e kemi. To do, edhe ja specifikojmë parametrat, ID-ja nuk e na duhet, përshka kësa është auto-increment. Gjithashtu edhe statusi është default 0, qka ka me bo vetëm titullin. Prej ku e marë titullin, title, request, form, title, këndejt ashtë i them, db session add to do, edhe db session commit. Shtu, return, redirect, URL for, index. Ta shojmë tash. Ta më në thë që kemi ka bëjmë qëtu. A, ki qëtu më do këtë. E kemi shty për para shumë, është në rejkull. Tash ta shojmë apo run taskun. Test task. Në rëzëshojmë. A, okej, këtu i kam thonë to do. Falje. Tash, edhe njerë kemi me shku këtu, test task. Qa është këtë tile këtu? Edhe pak falje. Në edhe title, ku e kam përdoru në ashtu, këtu jo. Këtu e kam title, këtu e kam gabu. Do me thonë, e kam shkru gabim. Tash, kjo këtu duhet tjetë në rriku. Test task, save. Ok, and status. Status e kemi lanë default, mirë po ja. Ja bojmë edhe 0. Ose ka gjasë me e kërku për indeksin nëse nuk e ka marë si auto-increment, ta shëshojmë. Si kam radhitjen, title edhe status. Të më thonë, kjo është mirë, vedem se të shojmë kjo është auto-increment, dhe se na nuk pia japim vlerat, është asho këtu që ka kompo ka pjen. Missing one, një njëtë është mirë, është idea, është titulli, është statusi. A, okej, statusit mundemi mi thonë, që është default 0 kështu, edhe tash besoj që gjithë shka duhet jetë në reku. Të pak, test save, që më në thë tash kemi gabim në query. Në gjithë të shohem qka është problemi. Insert into to do, ID, title status, value këto,
ndërsa na ja kemi dërgu parametra test 00. Ok, do me thonë, qka po ndodhë këtu, e largojmë ID-n, edhe tash kjo duhet të jetë funksionale. Perfekt. Test task, ja ku e kemi, qka dhe që tjetë, ja ku e kemi, a janë duke urujt në bazën e dhënave, letë shohim, select everything from to do, run, ja ku i kemi, do me thonë, poruhen në bazën e dhënave, apo munden mu fshi po, edhe ta shohim tash editin. Ok, për e kryoj njëjtë si kur këtu form që e kemi, edhe për e bëj qëtu një edit.html, qëtu e bëjmë këtë, këtu i themi update, këtu është post, këtu është në regull, këtu tash është value to do title, këndej, e kemi në gjajshëm diçka si kjo, që do të thotë se në get, ma këthen edit.html, në post, e thashtu, e kemi edhe një int id, pra një id, to do query get or 404 ID. Nëse është kjo, çka bëjmë tash vetëm se thjesht shkojmë në që to do që e kemi marrë, i themi to do pick title, bile bile, to do title request form to do është në regull, db session commit, return e këthen në index, është në regull. E këthen në edit, me sa po shofone, është gjithë shka në regull, vedem se kjo tashmo nuk është to do's, është to do, edhe në to do's, njëjtë si që kemi për delete, do të kemi edhe për edit, a e pat edit apo update, si thash, edit këtu edhe tash këtu gjithashtu e kemi edit ID to do edit ja ku e kemi editin nëse i tham edit kësaj edhe pak delete instead jo, s'ka min delete instead edhe pak edit, could not build URL for endpoint update, did you mean? Vedëm pak të asho, që akum po këtu, kur përshkoj këtu, më qonë të kjo, këtu e kam edit është në regull, që kjo end URL endpoint for update, ku e kam përdor update-in one? Te edit HTML e profajinal në fillim e kjovërdur. Ok, që tu i kam thonë edit update, duhet mi thonë edit. Tash po më thotë që duhesh mi a specifiku ID-n, që do të thotë se që tu tash, kur ti them redirect këtu, tali dhe këshirim, forget to pause, jo e kom pause, URL for endpoint edit, ja ku e kam ID-n për editin, did you specify to, did you forget to specify ID, jo, a okej, këtu e kam, tek editin, do të mi thonë ID e barabar to do ID. Ja, ku e kemi, qëtu to do ID, për mës me dalë si string, po me umarë vlera, do me thonë titulli i qasaj to do-je, ja, ku e kam, po shkojmë tash prej në fillim, dhe po e shkojmë. Ok, pay bills, edit, pay puta di electricity bills, save, ja ku e kemi pay electricity bills, ja ku e kemi delete-in, ja ku e kemi insert-in. Që kjo është një krut
aplikacion në Flask. Shkojmë edhe një herë këndej, shojmë çka bën. Do me thonë, e instalum Flask SQL Alchemin edhe e banëm import klasën, e kryum, do me thonë, i regulum konfiguracionet që duhen në app, në instansën e Flaskut, e kryum një instans të kësaj, SQL Alchemin se qila e pranon objektin app, edhe mandej këtu poshtë e definum entitetin, që do të thotë entiteti i referohet tabelës atje në SQLite, thamë që ka me pas ID-n auto-increment, titullin string dhe 200 karaktere, edhe statusin 1-0, edhe që ka kësha po që tu, osajt, po e shpjegoj këtë, mandej po e shtoj edhe për me e bo mark si done një task, edhe tash këtu, e kemi konstruktorin, ja kemi bo pas parametrat, arsyeja pse ja dham 0 këtë është në mënyrë që mos na kërkoje si parametr të dytë mja bo pas konstruktorit. Këtu që ka banëm e banëm të njëjtën root për insert edhe për read, që ka do me thonë që kur është get, kur është në method get, na ja qojmë të gjitha to do's. Ku i marim to do's që do, i thojmë to do query all, ndërsa për insert e kryojmë një objekt të ri, e bojmë, do me thoni marim dhanat prej formës, e kryojmë një objekt të ri, tash që këtë që tu nuk na duhet mos zero me konë, edhe funksionon. Ja, këtë kemi, për shkak se e banëm këtu e barabart në zero. Qka duhet për pos kryimit të instancës, duhet këtë instancë ta tithojmë me metodën add të sesionit, edhe mandej që ato gjana qka janë në session, mundet me qenë një komandët, mundet me qenë dy, mundet me qenë ma shumë, i bojmë commit që ato komandën, rastin tonë e kemi vetëm add komandën, bohën commit, ruën bazë donave, edhe na banëm redirect të e njëjta rrugë, të vetë vetja. Në thonë, banëm redirect të vetja, që do të thotë, kur shtohet dishka, banë redirect të vetja, pse? Në mënyrë që të merë të reshti i fundit që është tu. Nëse nuk ishim bërë redirect, nuk do të kishim, realisht, kur baju në redirect, bëhet refresh. Edhe në atë mënyrë, në thonë, metoda mandej që bëhet kërkesa është get, edhe kalon të kjo këtu, edhe kjo është arsyja që më shfaqen taskat. Për delete ishte shumë thjesht, e banëm një root, e cila është delete edhe numri, do me thonë, gjithësisht ID-ja e taskës, e thirëm komandën për me marë qatë, do me thonë, me marë qasje të reshti për qatë ID, që kjo që tu është cikur me i thonë select everything from to do where ID-ja barabar me qatë ID-ja në qka pjen prej këto le themi 12 ose sa të që tjetë, edhe mandej që ta po e bojmë delete edhe po bojmë commit komandën delete, po këthejmë në index në mënyrë që bëhet refresh edhe ta shojmë që u fshi. Kër i gjemi thonë redirect URL for index, që ka bënë, vjen këtu, me qëfar methode është me get, që do të thotë ekzekutohet kjo, andaj i kemi këtu të listuara taskat, për edit, do me thonë edhe për kalim tek forma këtu, edhe për action të formës, e kemi një root, që do të thotë është get edhe post, kur është get është shumë e thjesht, vetëm se e bojmë render edit HTML-in edhe ja dërgojmë taskën aktuale, do me thonë qajo që i shkom për mes ID-jës, ja këtu cëllën do që e prekim për këtyre, ja këtu e kemi ID-ja 5, edhe i ka marrë dhonat për reshtin e 5 në bazën e dhonave, nëse është post, atër e shkojmë e ndryshojmë titullin, edhe që ato ndryshime i bojmë commit, edhe bojmë redirect prap në index në mënyrë që me get metod edhe që kojmë këtu të shojmë taskat. Updated. Tër, ja, kemi. Ta shojmë edhe tash me e bo mark si done. Ja, për shembul. Këto për i komentoj. Mos na nga trojnë. App. Route. Edhe dhe të themi done, kush po bëhë done, ose mëj me thonë task, mëj me thonë int, id, done, edhe def, done, id. Qka bëjë këtu, hajde, kush në tregonë? Në me thonë e marë to do, edhe i themë to do, pick, query, get or 404,
IT, ela está a chegar bem. Escolhe na to-do, ela está no status, em banenye. Ups. Ela está a chegar. DB, session commit. Kanë me bo commit, në me thonë qëtë, qëka po ndollë qëtu, që dhe thotë nuk pranon asë një parametar, edhe i them return, ku me bo return, redirect, URL for, si string, index, bravo, po. E tash, këtu ka me, pas nevoj me shtu edhe një link, që dhe thotë qëtu në to do's, të shkojmë e marim këtë, ups, marim e copy, edhe mark as done po i them, edhe kam, si i thash atje, done, ok, është done edhe IT-n, edhe qka duhet me bo, që, se tash nëse e këshire, nëse e bojmë qështu, ja ku e kemi mark as done, që u bo tash kjo, se nuk po e ban, vetëm pak, po e prekjo në këtu mark as done të pestën, do po e pa i run këndej, do me thoni ka bo njësha këto, mirë po, pse po thot open qëto, për shkak se nëse, ka këmpo gabim if-in, nëse është, a title, jo title, status, nëse është status 1, është done, për ndryshe është open, që do thot tash këto, ja po i fshi gjitha, edhe po tham, pay electricity bills, edhe go to gym, ja kështu, këto janë open, në momentin që i tham mark is done, kjo bëhet done, ja po e kemi këtu, është done, mirë po tash kjo mark is done, për këtë done nuk duhet me, me konë kështu, do në nuk duhet me konë present, qka duhet me bëhune, është e thjesht, me i thonë, nëse është done, mos me u shfaqit, do të thot statusi duhet më konën gjithmonë 0 për të shfaq kjo. End if, e ta shëshojmë që kjo që është done, mo nuk e ka. A është regull, apo e kuptojnë që ka pëndu? Ok. Kjo është ajo që kemi përgatit, jo, nuk e kemi përfundu, ta shojmë edhe që të punën e logot. Edhe searching, hajde ta bojmë edhe searching shpejt. Besoj keni durim pak, apo? Okej. Ta shvetëm jam të mendu ku me e vendos atë searching, për shka qëtu e kemi editin, e të këtë insertin, insertin për e kale, qëtu po është, edhe qëtu po e marrë këtë njëjtën, edhe vetëm po e them search, post text, search for task, search, ok, që kjo tash nuk unë banë më gjunë e rarë, unë tash duhet me bo një rut, e cila e ka imrin search, e në është method, methods është past, search, është këtu kam i thonë nëse request method është post, atëherë do më thonë query është kush, ose më mirë me i thonë title deskriptive request for si e pata tje imrin. Ja, po i them search. Search. Në mënyrë që mos të mendoni që jam të ju qasë kësaj poshtë. Ja, kështu. Kështu du të me bo query-n edhe me bo redirect-in. Ja, po e marrë prej sipër. Në thonë, është kjo render template.
to do-së, këto to do-së, qka du të me bo tashna? Du të me bo to do-së, edhe me bo querin. Ok, users, bre, to do, query, edhe tash, të përkujtona, si ishte SQL Alchemy where like. Që kjo më duhet, vëllon ashtë që kjo, që tu, tagu në realitet është search-i, që kjo title, kjo është format këtu, edhe tash e kemi to-dos, edhe e kemi to-do query filter, to-do, jo tags, po title, like search all, kjo është mirë. Ok, leta shojmë a është mirë, vedhëm se më së të haroj që të pak i bodo brejka më së në gjitën ato. Po e bëj search për shembul gjim, ja ku e kemi gjim, po e bëj electricity, ja ku e kam electricity. Do me thonë search që është funksional, qka mbetëm që më së që mbes borgë të logo. Do me thonë qëto që tu i krymë, edhe në betëm të logu, e banëm logu në krejt, fali nuk vegjen. Okej. One tash përshkoj dhe bëjthem Flask Python login, login to file, edhe tash shohim dikon prej këtyne garant ka me okon edhe lokacioni ku ashtë qaj file. Dhe në pak, a ka me flask si e ka voki. Mas application login, Python login framework. Configuring the logger, setting the log level, import logging. Level logging deep tag, logger info. Dhe shumë të ashtë. Ja ku janë shfaqë këto. Pse? Përshkak se i ka thonë logging debug. Me i shfaqë të në debug. Okej, e na kure patëm këtë kështu, me setin edhe getin e këtyne, ta shohim a e kemi funksional. Set cookie. Qa ovo të ashtë. Nuk e kam dekomentu këtë me shpak. Set cookie në regull, get cookie tash të shohim në këndej, apo në shfaqet në log, apo bot log qaj mesajji i gabimi. Error was logged successfully, të shohim këtu ja ku e kemi. Apo e shifni? Error, cookie with key email doesn't exist. Mirë po kjo garant ka konfigurim edhe për me rujt në file. Vedhe pak. While log, how should you log? Login to file. Ja ku e kemi, login to file. Ok. Vetëm se pudeshka me i tregu me një resht. Shto? Në më thonë file demo, ose unë më imi thonë error speak log. Ok. Ta provojmë prap këtë shembullin me set get. Nalë pak. Logging is not defined. Logger, ja ku e kam. E logging, ta shojmë qka është. A është instance, a qka është. Vetëm pak. Një sekund. Logging, basic, import for... Ah, logger unë e kam. Kjo qenë ka logging tjetër. Tash,
duhet me instalu këtë garant. Vedëm pak. Duhet me instalu këtë garant. Duhet me thonë pip install. Ose common si e ka këtë, vedëm pak. Logging, a? Si ishte, a ishte logging, po. Logging, po. Mirë. Logging, logging, kjo krejt këtu. Vem se tash, ku i tham atje posht, ku e patëm. Qëtu logging. Ta shohim. Ops. A, është qështu. Vedëm pak. Vedëm pak. Logger in. Logger error. E të gjana. Mirë. Ok. Set. Get. Mas 5 sekundave duhet me shkru edhe këtu errori edhe në një file që i tham error speak log. Ja ku e kemi këtu. Ku e kemi këtu në këtë erorat. Këtu nuk po e shumë, da le ta këshyre këtu tek file. Ja ku e kemi errors login, edhe ja ku e kemi këtë mesazhi. Vetëm se që di për shkak se këtu i tham në edhe këtu, edhe, okej, level logging debug. Në regull, ashtë file name, tash nuk po e shpojt këtu, veç normal, garant ka edhe ndo një mekanizëm që me i thonën, basic config, me ka në edhe në file edhe në konzol aty, përshkak si dikush mundet me pas tërkohën aplikacionin e vetë kështu, edhe i përcjel edhe prej këtu, në me thonë, erorat që mujnë me ndodhë, mirë po, unë po konsideroj që nuk ju mbeta borç për këtë pjesën e logging në file dhe në konsol. Tash krejt që ka mbetë, tash ju më më tregu mua, keni diçka të paqartë. Nëse nuk keni diçka të paqartë, përfundojmë. Nëse keni, mundona mi ju shpjegu. Apo folni, apo shkruni, atë qysh po preferoni? Flasëm se unë flasë agonisht. Të me thëmë për mu, shpegimi ishte ja zakon një shumë i mirë, me gjithse unë pata të me thëmë go gjama angësi, se nuk pata mund si të ndiqe shumë fillim. Gjithse si, nga që ishin shumë koncepte, duhet të rishikoj me të ndosha pytjet, ja, të me thëmë radhës tjetër, nga na ime pate. Po, pa tjetër duhet mi po, nëse për juve është hera e parë që po shqipni duke programu me flask, Ashtë shumë e rëndësishme me e po edhe njerë. Okej, okay, atëherë pra i lëm pyetjet për në fillim të sesionit të ditës së diel edhe i shohim se çka kemi gjana që dëshirojmë me i po. Po për radhës tjetër si është planin? Radhës tjetër unë do t'a baj një aplikacion më të zgjerum se ki. Okej, okay. Sa si ishte vetëm kjo? Jo, do tjetë këtu. Kjo ishte vetëm për t'i po këto konceptet me bazën e dhënave. Për ndryshe, na do të kemi të dielën në sesionin e të dielës komplet, prej fillimit deri në fund do të kemi development, do të zhvillojmë, do ta bëjmë diçka me e-commerce ose diçka çka do të vendosim bashkarisht. Okay. Do të them diçka me user. Po po. Mund bëjmë register login, mund bëjmë plot gjana. Do të them me gjazë do t'jetë diçka që registrohesh, logohesh, kur logohesh, ki qasje me shtu produkte, me fshi produkte, me i pa blerjet e kështu me rrë. Super. Veç shpresojmë që t'na dale koha. Shpresojmë. Shumë faleminderit edhe t'majtëm qumë gjatë sot. Jo, nuk është problem. Nëse keni diçka pyet një lirisht. Në regull edhe mund shkurem, gjithës e si, kësë lajku. Pa tjetër. Okej, këtu po përfundojmë këtë sesion, si edhe thash pak më herët, në sesionin e arshëm, ditën e djel, do të kemi ndërtim të aplikacionit prej zeros, kuptohet, po s'mendoni kush e di çfarë aplikacioni, po në këtë time frame që kemi, do me thonë 3 orë akademike, do të mundohemi maksimalisht që të ndërtojmë diçka me user interface pak më të bukur, jo kështu të thjesht,
përmes Bootstrapit ose përmes ndonjë frameworku, front-end frameworku tjetër, edhe deri atëherë juve krejt çka ju mbetet është me I pas sesionet edhe një herë, me provu pa tjetër në kompjuter t'juin se pa shkru kod nuk mundeni me imsu konceptet, edhe mandej tutje do me thonë, do t'ken këta ndjekësit live të bootcampit një javë ko për ta shkru një aplikacion të vetin, edhe pas një javë mandej do t'vazhdojmë në Python me Django, në PHP me Laravelin, edhe do t'ecim tutje. Derin sesionin e radhës, ju përshëndes, ju dëshiroj një natë apo ditë mirë, varësisht kur jeni duke ndjek video në YouTube. Ju përshëndes, gjithat mirat. Natë në mirë. Natë në mirë.